Shëndetje, jemi në sesionin e parë të modulit Python. Siç edhe mund t'i keni përcjell video incizimet në YouTube, para ca ditëve kemi vodu me thonë edhe kemi startu edhe me modulin tjetër PHP, që do të thotë që do paralelisht në përjavë do të eci me PHP dhe Python, duke vazhdu mandej me Laravelin edhe me Django-n. Okej. Okay. Pa humbur kohë, le të shohim se çka do të jenë pikat që do t'i prekim sot. Pra, pasi që të keni pa, të keni përcjell këtë video sesion, ju do të keni njohurim mbi një hyrje, kështu përmbledhëse se çka është Python, çka mundson Python, kush e ka bëu Python, kush e përdor Python e kështu me radhë. Do të mësoni se cili është ambienti i zhvillimit, pra, çfarë tools çfarë mjete duhet të keni të instaluara në kompjuterin tuaj në mënyrë që të mundeni me zhvillu në Python. Do të shohim sintaksën e Python, do të shohim tipet të dhënave, do të shohim variablat dhe do të shohim konceptin e konstantave si është dhe deri në çfarë niveli është i zhvilluar në Python, do të shohim operatorët, do të shohim kushtet, do të shohim unazat së bashku me komandat break, continue, dhe në fund krejt do të shohim edhe funksionet. Do të jenë edhe disa gjana tjera që do të thuhen ndërmjet rreshtave, që nuk e pash të arsyeshme ta mbushim me shumë përmbajtje këtë pjesë, në mënyrë që t'i dini cilat janë pikat kyçe të cilat do të preken përmes këtij sesioni. Okej. Okay. Python, sikur edhe PHP dhe JavaScript, nuk është gjuhë e cila kompajlohet. Nuk është si C++ apo si Java, që ti e kompajlon përmes kompajlerit dhe nga një file e nxerr një file tjetër të ekzekutueshëm. Këtu do me thonë është një script, është një file i kodit, ku ti do të shkruash kodin, logjikën, algoritmin, si do që i thuani, dhe mandej do të interpretoni përmes Python interpretusit. Për të mund me punu me Python, për të mund shkru skripta në Python, kuptohet duhet ta keni interpretuesin të instaluar. Kjo gjuhë, pra Pythoni, është gjuhë interpretueshme dhe është gjuhë nivelit të lartë, që do të thotë se është më e përafërt me gjuhën të cilën e kupton dhe e flet njeriu. Do të thonë është shumë larg nga kodimi me 0 dhe 1 apo me assembly apo me C, do të thonë është diçka pak e nivelit është e nivelit shumë më të lartë, gjithashtu është edhe dallim nga gjuhë tjera të cilat gjithashtu janë të nivelit të lartë, nga se Pythoni është bazuar në filozofinë e cila thotë që duhet shkruhet kod sa më i pastër, sa më i bukur dhe sa më i kuptueshëm për lexuesin e kodit, pavarësisht se është programues apo nuk është, edhe është general purpose language. Do me thonë, çka do me thonë general purpose? Mundson me programu për web, mundson me bo aplikacione për shembull ta thon CLI command line interface të cilat ekzekutohen në rreshtin e komandave, mundson me bo aplikacione desktop me GUI, domethënë me graphical user interface, gjithashtu mandej mos flasim edhe sa benefite tjera ofron në shkencën në shkencën e dhënave apo data science. Kjo gjuhë programore është krijuar nga Guido Van Rossum, vitit 1990, ndërsa 1991 është release, është hap për komunitetin, pra kanë mund me pa programerat, me përdor, me kontribu në të, e kështu me radhë. Atë që e ceka, do me thonë për filozofinë e Pythonit që e thash më herët, edhe diçka që është e rëndësishme me cek, po kur të kalojmë te sintaksa gjithashtu do ta shohim, këtu nuk do të keni përdorim të klapave për dallim siç kishim atje për shembull në JavaScript, në PHP e kështu me radhë. Është një kështu një mendim që çdo kush kur e sheh gjuhën programore kur lexon, okay, qen ka një gjuhë e mbruar Python, e asocion me gjarprin i cili quhet Python, nuk është e vërtetë, do me thonë historia e gjuhës programore, Python na tregon se krijuesi i gjuhës në momentin kur ka shkru interpretusin dhe e ka kriju gjuhën, thuhet që është zbavitur me grupin Monty Python, janë pra një grup
që bëjnë komedi si stupcat për shembull që janë tëna, edhe ka vendosë që emri gjuhës programore të jetë me pjesën e dytë të emrit të grupit Python. Disa të dhëna të nxjerrura nga Wikipedia janë këto, ku tregon për gjuhën programore, do me thonë se si, si them, në çfarë mënyrë shkruhet, në të deklarohet, në të punohet, në të, janë disa mënyra cilat nuk është e rëndësishme për juve tash që ti him, thelli dhe ti shohim, po e rëndësishme është që gjuha Python njëjtë sikur se JavaScript, të mëndër nuk ka tipe. Është dynamically typed language, të cilës, do me thonë, variableve të cilave unë dajmë vlerë, mandej, do me thonë, kur interpretohen, e përcak, ju përcaktohet tipi se çfarë tipi janë, po thuaj se gjithçka në Python është objekt, mirë po tash nuk do t'ju ngucim me konceptet e objekteve, kur të kalojmë të objekte, do të shohim andej disa gjana tjera dhe do t'a spjegoj edhe pak më në detaje se çka realisht paraqet ky termi, gjithçka në, po thuaj se gjithçka në Python është objekt, do t'a shohim edhe më vonë. Shohim që verzioni aktual është 3.10, edhe shohim në çfarë date, do me thonë, është nxjerrë ky verzion. Krijuesi, siç edhe e përmenda më herët, Guido van Rossum, ndërsa për sistemet operative, do me thonë, të gjitha sistemet operative e përkrahin këtë gjuhë programore, do me thonë, mundet me u instalu interpretusi dhe mundesh me punu në të. Disa prej file extensions apo prapashtesave të cilët mund të vendosen Python skriptave janë këto që po i shihni disa, mirë po më e përdorshmja është kjo e para e që është .py. Që do të thotë, kur krijojmë një skript në Python, ne duhet ta emërojmë, le të themi, ku ta di, matematika.py ose ndonjë program tjetër ku ta di, kalkulatori.py e kështu me radhë. Pra, po mund të jenë edhe këto extensions tjera, mirë po më kështu më e njohura, më identifikuesja është PY. Okej, okay. E thash edhe më herë, do më thonë, se gjuha programore Python është General Purpose Programming Language, që do të thotë se mund përdoret në shumë sfera. Qka do të thotë, mund kryohet web faqe me të, përmes disa frameworkave dhe mikroframeworkave të cilat i kam cek këtu. Si që janë, për shembull, më i njohuri prej tyre Django, Flask, Battle, Web2Py, edhe ka edhe tjerë që janë më pak të njohur, më pak të përdorshëm. Ne, përgjatë rrjedhës bootcampit, do të shohim edhe Flaskun, Kalinthi, vetëm sa ti shihni konceptet se si punohet me HTTP-n, si dërgohen dhona, si lexohen dhonat nga responsi e kështu me radhë, e mandej do të kalojmë gjithashtu në pjesën më të madhe, do me thonë fokusin primar do të kemi në Django. Për data science, për shkencën e dhënave, përdoren disa prej toolsave që janë përdoren shumë tools apo disa cilat janë më të popularizuara në komunitet, janë këto NumPy, SciPy, Pandas, e kështu me radhë. Përmes këtyre librarive, do me thonë, arrihen shumë gjana edhe janë kriju shumë, si them, shumë platforma, shumë të mira, shumë benefite i kanë ardhë botës sot përmes këtyre gjanave, për shembull. Nëse marim e këshyrë të dhëna datasetet, le themi të COVID-it ose të ndonjë problematike të caktuara, mund t'jen me miliona, me biliona reshta informacione, do me thonë, këto librari mundsojnë që në mënyrë më të lehtë mund me identifiku, klasifiku e me bo gjonat ndryshme, mi apliku disa algoritme që i përkasin shkencave dhonave, kështu me rrallë, që nuk është teme jona kjo, mirë po, qka po du me thonë është që data science si topic është shumë i nxehtë tash edhe shumë kompani kërkojnë data scientists, do me thonë. Edhe nëse ju mrini me zotru Python-in edhe me mund mi ju përkushtu këtyre librarive, këtyre tool-ave që janë për data science, dhe nëse teoretikisht i ditin gjana duke njës prej algoritmeve e kështu me rap, nëse arrin një nivel mund t'jeni të punësushëm jo vetëm për tregun ton këtu në rajon, po edhe për më gjërë. Gjithashtu edhe Django për shembull ka shumë
kompanit cilët kërkojnë developera në Django. Gjithashtu kam has disa shpallje muajve të fundit që janë edhe në Kosovë. Do me thonë, njëra prej kompanive, njëra prej, nëse mund të them kompani, po i them organizatë Open Data Kosovo, ata nëse nuk janë gabim, e kanë komplet ekosistemin, do me thonë, me PHP, do me thonë, Django e gjana tjera që a përdorin, internal nuk e di, po e di që gjithë produktet që i kanë të bazuara, i kanë të ndërtuara në Python. Okej. Okay. Tash, gjithashtu edhe GUI, GUI është shkurtesë akronim për Graphical User Interface, do të thotë aplikacionet të cilat kanë grafik, kanë user interface, kanë ndërfaqje të shfrytëzuesit, për shembull njëjtë sikur që shikemi aplikacionet në Windows ose në Linux, të cilat kanë ndërfaqje, do të thonë dalin Windows, dalin dritare të ndryshme, ku ti për shembull mundesh me dhënë dhëna, me lexu dhëna, me pa tabela e kështu me radhë. Ndër frameworkat, librarit të cilat mundsojnë me punu me GUI, janë këta, po më të njohurat, për shembull janë Kinter, PyQt, VXPython, edhe GTK përmes Python, ka shumë gjana, po shumë i njohur dhe shumë i avancuar është PyQt, edhe është i përkrahur nga një kompani e cila edhe ID in Integrated Development Environment e ka shumë të mirë dhe shumë të lehtë që ta mundson shumë më lehtë dhe më shpejt me kriju aplikacione GUI në Python. Nuk ka që kam programu diçka serioze mirë, po kam po disa hulumtime të vogla dhe kam po që deri dikon është stabile, nuk është njëjtë për shembull sikur kur programojmë le të themi me Windows Forma në C#. Ose në Visual Basic, mirë po, edhe me këto mund të arrijen shumë gjanat mira, ka shumë aplikacionet të cilat janë kriju edhe janë të përdorshme nga miliona juzera sot e që janë bo përmes këtyre librarive. Për pos këtyre gjanave që i tham, teknike rreth, do me thonë rreth Pythonit, dhe këto që i treguam në qëfar sfera, me qëfar teknologjish, me qëfar librarish, frameworka mund të zhvillojmë në Python, do të shohim pak edhe sa i përket komunitetit edhe sa ka, si të them, nëse ne hasim në ndonjë problem, sa ka njerëz cilët munden më na ndihmojnë neve. Do të thonë sa ka komunitet, sa ka përkrahje e kështu me radhë. Unë këtë e kam nxjerrë sot nga Stack Overflow, këtu mund t'i shihni për shembull në pjesët këtu poshtë majtas, i keni numrin e pyetjeve të parashtruara për këto keywords, si që janë për shembull për Python, shohim se ka, dhe më thonë, miliona kërkime, për Python 3-shin shohim që ka shumë, për 2.7-ën, edhe për shumë gjana tjera, po une vetëm këtë arrita me nxjerrë në mënyrë që ta përtakoje komplet madhësia e slide-it, për ndryshe ju mundeni me hi në Python, të tags, edhe e kam fjallën në Stack Overflow, edhe të tags me shkru Python, edhe mandej mundeni me po se çka është kërku dhe sa pyetje e gjithashtu edhe përgjigje janë dhënë rreth problematikave të ndryshme të cilat i ka has komuniteti përgjatë zhvillimit të po them më mirë platformave, se mund të kenë qenë për shembull web, mund të kenë qenë desktop aplikacione, mund të kenë qenë platforma të ndryshme. Okej, okay, Stack Overflow si njëna prej komuniteteve më të mëdha, faqja që ka më së shumti komunitet dhe po thuj se është, mund t'i themi, Google për programerat, Stack Overflow organizon një survey, organizon një, si them, një sondaj, me disa mira developera, nëse si jam ka përnë, ja këtu shkruan, dikun 65.000 developera, 65.000 zhvilluas, ku atyre ju parashtron një pyetësor me disa pyetje, e mandej nga ato, nga përgjigjet e mara, nxjerrë do me thonë dhe statistika, diagrame e kështu me radhë, ne do t'i shohim disa gjana, kështu blitz, që na interesojnë neve për Pythonin. Te gjutë, më teknologjit, apo gjutë, apo çka do që i emrojmë na, po i them gjutë programore më të popularizuara,
Po mos t'i themi gju programore nga që e kemi ishte e mellin CSS-in dhe nuk janë taman gju programore, po i themi teknologjit ashtu si i kanë thonë këta, teknologjit më të popularizuara i shohim që janë këto, që janë të listuara ndërto, shohim që i katërti në radhë është Python-i. Andaj, nëse shkojmë tutje dhe shohim gjana tjera, tek gjuha apo teknologjia më e dashur nga komuniteti, shohim se Python-i renditet e treta. Nëse nuk jam gabim, në survejnë e vitit kaluar ishte diku e para. Rust është një, si them, e ngjajshme me Python, mirë po është ma secured në aspektin e kodimit, do me thonë kontrolon për tipe, kontrolon për shumë gjana tjera, edhe në një farë mënyre Rustit po i thuhet si Pythoni i ri, vetëm se ma i sofistikuar, po nuk e ka, do me thonë, ekosistemin e Pythonit, nuk e ka komunitetin e Pythonit, nuk i ka librari që i ka Pythoni, nuk i ka plot gjana të cilat e kam fjallu më komuniteti i Pythonit, apo familje e Pythonit i ka. Nëse kalojmë tutje dhe shohim të gjute u ryera, apo që janë më pak të dashura për komunitetin, shohim që nuk është në këtë list Pythonit, që do të thotë se nuk, nga komunitetin nuk ka, ose ka shumë pak veta cilëve mundet më smiju pëlqy Pythoni. Në shohim që në list këtu, sa i kam zjerë dikon top 10 ose më shumë, shohim që nuk është Pythoni. Ndërsa, tek gjuhët apo tek teknologjit më të kërkuara nga komuniteti është nxjerrë si përgjigje se Pythoni është më i kërkuari. Kur po them Pythoni më i kërkuari, nuk është që me Python kanë thonë që Python e kanë fjallën vetëm këshu si pure Python, si core Python. Po kuptohet, do me thonë ato librari që i ka për kuj, për web, për data science, për gjana tjera, do me thonë qitha ato përgjigje janë marë, se me që janë në nëmbrellën e Python, janë trajtuar si të tila, edhe ndaj e shohim që mësë shumë të përqindje ka kjo gju, duke pasfri, do me thonë, JavaScript-i e kështu me radhë. Disa kompani, sa mund tjetë relevante dhe sa mund tjetë e vërtet, nuk kam mënyrë si ta verifikoj, mirë po e kam cek burimin, do me thonë, nga ku e ka marrë këtë, shtot që tëtë kompanitë, e mdhaja gigantët botror të cilët e përdorin Pythonin janë këta, ndërto edhe Facebooku, Instagrami, Spotify, Quora, Dropbox, Reddit e kështu me radhë. Po ne mund të shohim sa për kuriozitet, Reddit për shembull, edhe të hym këtu dhe mund të shohim me një extension që e ka emri Wapalizer, të shohim që me qëfar teknologjish, vetëm pak, sa të nalodohet komplet. Ja kështu, e shohim që po, e vërtet, do me thonë, ka Python, do me thonë, ka Python brenda kësaj platforme. Dhe gjithashtu edhe për Google e për gjana tjera mund t'i kontroloni në resurset të ndryshme, pa e që du të them është që si gju, do me thonë, nëse veç adaptohet nga gjigantët botror, do me thonë, ka diçka në atë gju, do me thonë, ka vlera, ka kualitet, ka cilësi, andaj edhe, kjo është një sinjal i mjaftushëm që na tregon se gjuha Python është do me thonë serioze e mjaftushme në mënyrë që na të mundemi me fillu me ndërtu karjerën mbi këtë teknologji duke mësi anashkalu do me thonë edhe teknologji tjera të cilat pa tjetër na duhet me i ditë për të mund ndërtu sisteme komplete. Sa i përket ambientit të zhvillimit, do me thonë ka disa tools, kjo është relative. Në thonë, përpos interpretuesit, këto dy tjerat janë relative, mund të përzgjellni edhe diçka tjetër, por ne, përgjatë, do me thonë, këtyre sesioneve ku do të ngërthejmë modulin e Pythonit, do t'jenë këto tools. Do me thonë, këto t'jetë interpretuesi i Pythonit. Që do të thotë, se ju duhet ta keni interpretuesin të instaluar, dhe mund ta shkarkoni nga këto, më varësisht cilin version dëshironi të keni dhe në qëfar sistemi operativ jeni, atë e përzgjellni dhe instaloni, mandej të njëjtin, do të keni të qashëm nga reshti i komandave që do të shohim pak më vonë. Si kod editor, si
aplikacion ku do ta shkruajmë kodin si Integrated Environment Development, do ta kemi si ID Integrated Development Environment, kërkoj ndjes, do ta kemi Visual Studio, mund të keni edhe diçka tjetër, çka do që preferoni ju, ku ta dijone Sublime Text ose çka do që po edhe Notepad, edhe Notepad plus plus mundet me u shkru dhe mandej kur interpretohet nga reshti komandave është njëjtë mirë, po për shkak të IntelliSense, do me thonë që na jep sugjerimet e që linterave që e bojnë kontrolimin, do me thonë e sintaksës e kështë me radhë është më mirë të përdore diçka me avancua, ndërsa për punë me bazat dhona, do të punoj me SQLite, edhe këtu pasi që të keni hi, do të qeni që shumë thje, shumë lete keni për ta shkarkuar edhe mandej pason instalimit të cilën ajo është rutin që ju e keni përsërit besoj shumë herë dhe nuk do të keni problem. Ok, dhe këto tjerat janë konceptet të cilat duhet të shpjegohen pa tjetër për mes shkrimit të kodit, e që janë dhe në sintaksa, tipet e dhënave, variabla dhe konstantët, po konstantat tash do të shohim a mundet dhe si mundet të deklarohen në Python, operatorët, kushtet, unazat së bashku me komandën break continue, gjithashtu në fund edhe funksionet. Ok, kjo është sa i përket pjesës së slajdeve apo informacionit si përfaqësor rreth Pythonit. Tash, unë do të hapi reshtin e komandave. Në rastin tim iTerm, do të ju mund të keni diçka tjetër. Command prompt në Windows, apo ku ta dijone në sistem operativ, çka do që mund të keni. Ok, tash, unë më duhet ta kontrolloj sa e posedoj interpretuesin e Pythonit të instaluar në këtë makinë ku jam duke punu. Do t'i themi Python edhe në këtë new version, shohim që është ky version i instaluar. Ndërsa, gjithashtu kam të instaluar dhe versionet e fundit, që do t'i them 3 vis version, do të shohim se është version shumë më i ri. Çka më jep me kuptu kjo? Që unë e posedoj në kompjuterin tim, në laptopin tim, në çka do qitet, në pajisjen time, e posedoj interpretuesin e Python dhe mund t'i interpretoj skriptat. Tha që skriptat në Python duhet të jenë fajla të posaçëm të cilat kanë prapashtesën .py. Për pos në skriptat të posaçme, në fajla të posaçëm, Pythonin ne mund të shkruajmë dhe direkt në reshten e komandave. Si mund të shkruajmë? Duke e aktivizu, do me thonë, interpretusin. Si aktivizohet interpretusin? Nëse du të aktivizoj interpretuesin e verzionit 2.7, do të kemë vetëm Python dhe do të shtypi enter. Ja të shojmë se ma nuk jam në gjendjen që isha më herët, ku kërkoj keme shkru komanda të Unixit, ta shojmë që jemi në interpretusin e Pythonit, edhe kjo pret që të shkruhen komandat të ndryshme. Edhe gjithashtu në thotë që një warning, një pjesë ku na tregon që nuk është i rekomandueshëm ky version nga se shumë gjana janë bo deprecated, edhe tash synohet të kalohen të gjitha codebase-at e vjetra në verzionet e reja të Pythonit, gjithsesi 3.7, 3.8, 3.9 dhe 3.10 verzionin e fundit, andaj edhe ne nuk do ta përdorim këtë. Për dal prej këtu, unë do t'i them exit si funksion, edhe e shohim që kemi dalur tash nga si them interpreting mode e Pythonit. Për ta aktivizu këtë verzion të Pythonit, për ta aktivizu këtë interpretues të Pythonit, unë do t'i them Python 3. Edhe në momentin që i them Python 3, ta shëshojmë që unë e këtu mund të me shkru komanda apo kod të Pythonit. Do t'a shkruajmë programin e famshëm Hello World. Këtu është shumë i thjeshtë, vetëm do t'i thuhet print, edhe brenda klapave të printit, që shohim duke pas një huri me JavaScriptin, do me thonë me një herë e vërejmë se është funksion. Funksioni cili e pranon një string, një parameter, do me thonë kur është deklaruar ka pasur një argument, edhe këtu mund të shkruhet stringu.
hello world për shembull, ja e shohim që dalja është kjo këtu hello world. Nëse dëshirojmë diçka, ku ta di, të bëjmë ndonjë llogaritje, e kryen gjithashtu llogaritjen me sukses. Edhe diçka t'ju tregoj, nuk di sa do ta përdorni për shkak se tash secili prej neve po e përdorim Google-ën, Stack Overflow e këto gjëra, mirë po do t'ju tregoj edhe help mode-in e interpretuesit në rreshtin e komandave. Do të thonë, ju mund ta shkruani help si funksion, edhe nëse e shtypni enter, tash jeni në help mode brenda interpretuesit. Edhe këtu mund të kërkoni ndim rreth keywordave të caktuara, rreth koncepteve të caktuara. Çka do të bëj unë? Ne e dim, do me thonë, se çdo gjuhë programore i ka qelës fjallët e veta, që në anglisht quen keywords. Do me thonë, janë fjallët e rezervuara, të cilat krye një funksion caktuara në vet, një funksion të caktuar në vetë gjuhën. Çka do të thotë kjo? Për shembull, në, ja, për shembull, po bëjmë një analogji me JavaScriptin, në JavaScript le themi kishim keywordin function, i cili na mundësojke me e definu një funksion. Kishim keywordin për shembull for, ose while, ose break, ose continue, këto janë krejt keyworda. Për të hiti pa na, për shembull, se cilët janë keywordat e Pythonit, ne mund të shkruajmë këtu vetëm keywords, ja edhe këtu e kemi si sugjerim. Kure shtypi enter, shoh që keywordat janë këto. Çka do të thotë? Se këto janë fjalë të rezervuara të Pythonit, të cilat kryen funksion të caktuar. Le të themi për shembull class. Mundson definimin e klasës. Le të themi për shembull while. Është unaza loopi while. Le të themi për shembull finally. Finally përdoret te trajtimi gabimeve. Lambda functions e kështu me radhë, të cilat për momentin nuk janë në domenin momental të shpjegimit, andaj edhe ju vetëm se ta dini mekanizmin se si mundeni me hyrë dhe me i pa cilat janë qelësfjalët e gjuhës. Do me thonë, shohim se relativisht ka pak qelësfjalë Pythoni, që do të thotë se është më i lehtë për të mësu, nuk është shumë kompleks për të mësu, nuk nevojitet shumë kohë për të mësu. Njëjtë si kur gjuhët, për shembull. Sa ma shumë fjallë që ka një gjuhë, aq ma shumë kohë nevojitet për të mësu, dhe anasjeltas. Andaj, tashma nuk do të na duhet interpretusi dhe unë do të shtypi CTRL-n dhe zën për të dalë komplet edhe nga help mode edhe nga interpreter mode. Andaj, tash, unë do të shkoj në desktop, do të tham change directory në desktop, edhe do të krijoj një folder të cilin do të emërtoj Python S1, sesioni i parë. Edhe tash, do të hy brenda këti folderi, edhe do t'i them që të ma hap Visual Studio Code-in në, do thot të hap këtë folder në Visual Studio Code. Qka do të thot? Se ta shohim që jemi në këtë folder Python-S1, edhe shohim që aktualisht nuk kam asnjë script të definuar. Okej, nëse dëshiroj me kriju një script të re, le themi një hello world, ose script ajo në parë, do ta kem kështu, le themi hello world, edhe gjithmonë prapa shtesa duhet jetë PY, e shihni që në momentin kur unë e shkrova PY, e shihni që edhe ikona këtu, apo logo e Pythonit u paraqet. Ja tash do ta shtypi enter, dhe shohim që e kemi skriptën e re. Çka duhet shkruajmë? Asgjë tjetër përveç se logjikën apo algoritmin cilin kemi me shkru. Nuk ka ndonjë sintaks, për shembull, ta zëm sikur në le të themi në C++ ose në Java, ku ti duhesh me bë import, me caktu namespace, me definu një klas, brenda klasës një metode cila thirret kur bëhet run programi e kështu me radhë, këtu nuk kemi kur gja nevojt. Çka do të thotë se këtu mund ta shkruajmë direct print hello world dhe jemi të gatshëm për ta ekzekutu. Pikpresja
është mundesh me e përdorë, nuk është që bën ndonjë problem, mirë po, kjo është edhe logjika, kjo është edhe filozofia e Pythonit, që nuk ka klapa gjarprore dhe nuk ka pikpresje. Që do të thotë, se unë ta shifë në këtë ikonën këtu, këtë si play button që është, kjo e bën run në command line që do të paraqitet këtu, në mënyrë që mos të kemi nevojë na të shkojmë këtu dhe ta ekzekutojmë. Po para se të fillojmë me këtë metodë, unë do t'ja tregoj edhe metodën klasike përmes rreshtit të komandave se si mundeni me aktivizu, do me thonë, si mundeni me interpretu këtë skript e që skripta jonë e pa të emrin 1-hello-world, unë këtë do t'a marë copy, edhe do t'i them Python edhe këtë. Kur i them Python edhe këtë, kjo skript është interpretuar me këtë verzion të Pythonit. Ndërsa, nëse dëshiroj me Python 3.8, atër do i them Python 3 edhe do t'a jap emrin e skriptës. Python 3, vali, edhe emri i skriptës. Ja shohim që dalja është po e njëjta. Në mënyrë që mos të kemi na nevojë me bë bounds nga Visual Studio Code në terminal, unë më nuk do ta përdori terminalin, po çdo herë do ta shtypi këtu dhe ja do të shihni që këtu do të paraqitet rezultati. Mirë po, në Visual Studio Code ju duhet të instaloni një extension, një, si të them, një zgjerues, një plugin, një zgjerues të Visual Studio Code-it që e ka emrin Python. Ja, nëse shohim këtu, unë e kam të instaluar. Do me thonë, çka na mundson kjo extension, kjo zgjerues, na mundson linting me po, do me thonë, ku ka gabime sintaksore, na mundson, më trans, këtë nuk po ju habis me debugging, na mundson IntelliSense-in, do me thonë, kur fillojmë na me shkru një keyword, le themi ku ta di diçka while ose diçka na jep sugjerime ose funksione që kemi definu na jep sugjerime e kështu me radhë. Edhe një herë për ata që nuk që janë të ri në përdorimin e Visual Studio Code, do më thonë hyni te kjo ikona këtu e shtypni, edhe e shkruani Python, siguroheni që është nga Microsoft, edhe vetëm se këtu tashun me që e kam të instaluar, për ndryshe juve do ta kishit një buton këtu install. Edhe në këtë mënyrë mundeni me instalu, mandej do të shihni që do të keni IntelliSense edhe do të keni edhe benefite tjera që i pat atje në listën e gjërave të cilat i mundson ajo extension. Okej, pra kjo është skripta më bazike e Pythonit, që do të thot një hello world, një print. Printi, si që për e shirë, është funksion i cili po pranon një string. Nuk ka diçka të komplikuar. Tash, në vijem, do të shohim, do të flasim pak teoretikisht për tipet e të dhënave. Vetëm se, ta baj një file edhe për deri sa flas edhe do të shkruaj. Data types, për i them, pik për i. Para se të shkojmë tutje në tipet e dhënave, t'ju tregoj pak për komentet në Python, nga se do t'ju duhen me komentu për gjatë shkrimit të skriptave. Komentet në Python janë me simbolin tarab, simbolin thurja, apo sharp në anglisht, edhe mandej, çka do t'ju pason këtu? Ja, le themi, do t'kem një print, start, dhe do të kem një print end, edhe mandej këtë pjesën ku shkruajmë komentet do të shihni se nuk do të ketë ndonjë dalje. Çka do të thotë që interpretuesi i Python kur vjen këtu dhe shef këtë simbol në fillim të rreshtit të shkrimit këtu, do ta ignoroje, do me thone kalon tutje, nuk miret me interpretim të kësaj. Nëse do një në më shumë rreshte, do ta keni njëjtë. Ose mund ta përdorni këtë, që është realisht string në shumë rreshte,
shkrim në shumë rreshte dhe çka do të thotë se kur e shef kët string literal interpretusi, edhe nëse nuk është, nuk i është ndarë një variable, nëse nuk i është ndarë kështu një variable, e ignoron. Çka do të thotë se edhe kështu nuk është e pëlqyer, po edhe kështu është një mënyrë se si mundeni ju me i specifiku apo me i deklaru, me i shkru komentet në skriptat e juaja. Unë tash do i tham run dhe do të shoh që dalja do të jetë start dhe më njëherë poshtë saj do të jetë end, që do të thotë se kuptojmë që kjo pjesë e tëra është ignoruar nga ana e interpretusit. Ja shohim që është start dhe është end, që do të thotë nuk ka diçka që është ekzekutu tjetër. Unë këtë po e marë cut, këtu po e shkruj comments. Edhe tash në skriptin e tretë, po e shkruj ai data types py. Nëse eventualisht ndonjëherë në vend të Python tham PHP, apo në sesione tjera në vend të PHP tham Python, mundoni me kuptu nga se tër kohën duke bo switch kontekstin, edhe ndoshta mundet me ik gabim. Mirë po ju e dini që tash jemi të folë për Python. Okej, tipet e dhonave, unë do t'a baj kështu një koment, në mënyrë që t'munde me shkru në ma shumë rejshta. Ka më shumë tipet të dhënash në Python, mirë po na sot do t'i shohim tipet bazike, apo tipet e thjeshta të dhënave. Ka integers, apo numra të plot, që do të thotë 10, 100, 3300 e kështu me radhë. Ka numra me presje dhjetore, apo floating point numbers. Do thot numra me presje dhjetore, që mund t'jen 3.14, 2.71 e kështu me radhë. Okej, kemi numrat kompleks. Kompleks, që janë, le themi, 3 plus 5 ja. Ja, kështu janë numra kompleks në Python. Kemi boolean, vlerat logike, që do të thotë, janë 2, true dhe false, edhe së fundmi kemi strings, apo stringjet, apo si ti themi shqip, fjalët, apo si do që e emërtojmë ne. Gjithashtu, ekzistojnë edhe funksione për shëndrimin e tipeve të variablave, të cilat do t'i shohim pak më vonë, në vijim, leta marim këtë, edhe ti themi, falni, jakështu, ti bojmë paste, edhe të shohim nga se cilit tip, nga një deklarim të thjesht, e mandej do të shohim edhe gjana tjera. Para se me shku tutje, do me thonë me definu variable, ju duhet keni parasysh regulat e definimit të variablave. Variablat në Python mund të fillojnë me shkronja, ose mund të fillojnë me underscore. Për shembull, është emërtimi variablës gabim nëse startoj me numër, ose nëse përgjatë emrit kemi operator, le të themi plus diçka, ose minus diçka, ose simbole të ndryshme. Këto janë, do të thonë, definime të gabueshme të emrave të variableve. Le të themi e kam një variabël x, e cila e pranon vlerën 10, që të thotë se kjo është integer, shumë e thjeshtë. Le të themi pi, apo konstanta pi, mandej një numër kompleks, le të themi ci, po i them 4 plus 5 jë, qka mund të kemi tjetër, boolean, shembol switch, switchi është dhezun, edhe një string, le të themi name, art, shkurt, diçka qka të që tjetë. Po e bojmë nga një print, p
për se cilën prej këtyre. Unë po e marë printin disa herë, edhe më ndej vetëm se po e vendosi këtu emrin e variables. Ups. Ja kështu. Edhe name. Nëse tash e ruaj dhe e bike run, e shojmë që i kam po të njëjtat që i definova. Okej. Më herët, nëse ju kujtohet, e thash që në Python po thuaj se gjithçka është objekt. Çka do të thotë? Se është një funksion type, funksioni e ka emrin type, dhe e pret variablën brenda si parametër. Unë do ta bëj, kështu do ta komentoj, me këtë printx do ta shkruaj vlerën e x-it, edhe do ta bëj print tipin e x-it. Hajde më tregoni si pas logikës suaj, çka do të jetë dalja e këti printi? A do të jetë number, a do të jetë integer, apo çka do të jetë? Integer. Integer, qështu, apo? Okej. Okay. Po e bëj clear, edhe po i them run. Çka po shifni tash, do me thonë, është class, është vjeta, kuptohet, vlera, ja, vjet, edhe e shifni që është class int. Kjo është ajo që ja thash më herët se posuaj se gjithë shka në Python trajtohet si objekt. Tash nuk jemi tek objektet, po vetëm deshta që ta keni parasysh, ta dini se qka është ai koncepti që unë për e përmenti që disa herë. Për ndryshe tash nuk është që është në domenin tonë kjo pjesë. Qka du t'ju tregoj tash është se si bëhet konvertimi i tipeve, apo shëndrimi i tipeve. Le të themi, e kemi një variabël, po e bëj një fajl të ri, që ta keni më mirë të strukturuar këtë që po e themi. Data type, po i them, conversion. PicPy, po i marë këto gjonat që i patëm këtu. Edhe gjithashtu, po i them, që tu float, që të pojë them complex, që të pojë them boolean, edhe që të pojë them string, në mënyrë që ti keni. Ja, kështu. E tash, për shembull, mund kemi rast, ku na duhet një numër me presje dhe të orele themi, që të shëndrohet në numër të plot, në integer. Mirë po, para prakisht, para se të shkojmë atje ku dëshirojmë të shkojmë, me shpjegim, unë do t'ja u baj një vetëm pak, ose mund t'a fshi të tërën këtu, edhe t'a marë copy-paste këtë. Type e x-it, type e p-is, type e s-is, type e switch, edhe type e name. Okej, okay. Ja tash, nëse e ruaj dhe e bëj run, e shohim se se cila është objekt i një klase. Integer, për integerin, për numrin e plot është int, për ato me presje dhjetore float, për numrin kompleks, kompleks, për boolean, vetëm bool shkurt, edhe për stringën str shkurt. Qka po du me thonë me këtë dhe qka po du ju ta kuptoni është, se ta shëndrimi kur të bëhet, për me boju shëndrim e keni shumë letë, letë themi. I po e ridefinoj, edhe y-in, le themi 30-50. E tash, për ta këthiju y-in në numër të plot, e shojmë se numër i plot reprezentohet me klasën int. Me të njëjtin emër ekziston edhe funksioni i cili quhet int. Edhe mundesh me dhënën, do me thonë, emrin e variables, që do të thotë y-in. Ja tash, kësaj po i thamë print, edhe e Byron, do të shihni që është 30, nuk është me pik 50. Po edhe për tjerat, vlen e njejta, ja këtë po e largoj. Edhe me këto po kaloj sipër, në mënyrë që t'jam më afër variablave që t'i shohim. Ja po i them, ktheje në float, në numër me presje dhjetore x-in,
Kthejë në integer pin, kthejë në le të themi ku ta di, në int c-in, kthejë në kompleks le të themi x-in, edhe kthejë në string le të themi p-in. Ja kështu. Këto po i marrë dhe po i komentoj. Po e fshi terminalin, edhe po i them run, pas kam bon do një gabim. Le ta shohim ku e kom bo gabimin. Ah, okej. Okay. Do me thonë, na thot që numrin kompleks nuk mundemi me shëndru, nuk mundemi me do me thonë, nuk mundemi integerin me shëndru në numër kompleks. Çka mundemi me bo? Mundemi me bo, le themi, në kompleks, me i thonë diçka tjetër. Numra kompleks gjithmonë kanë strukturën kështu. Do me thonë, një numër, le themi n, plus kj. Kjo është si shkrojnë. Edhe ashtë, shohim këtu, kër kemi kompleks, çka mundem me bo. Do me thonë, me x nuk punon. Do me thonë, na tregon se s'mundet me bo këtë shëndrim. Na do të shohim shëndrim tjetër pas pak, sa po të kemi kuptu shëndrime tjera. Tash, kur unë e baj run, vetëm se ta largoj edhe një herë këtë pjesë, kur unë e baj run, vetëm pak të shohim, çka është problemi këtu. Më falni. Kjo këtu do të punoj e sakt. Do me thonë, po kjo nuk na bën, për shkak se është numër kompleks, i cili është, le të themi, ku ta di, n plus kj, andaj këtë nuk din si me e këthy në numër të plot. Që do të thotë se në këtë pjesë kemi gabimin, dërsa kjo, si pas gjitha gjasave, do jetë vetëm se x i sa është, do të thotë 10 j. E shohim? 10 plus 0 j. Që do të thotë se në pjesën tjetër nuk kemi. Për këtë pjesën e integer, për këtë pjesën me e këthi, do me thonë, numrim kompleks në i, nuk di nëse ka ndonjë funksion tjetër i cili e merë vetëm pjesën e parë me të numrit kompleks, andaj këtë për momentin do të alohëm këshu të komentuar, t'i shohim gjana tjera. Kur e baj run, e shohim që, vetëm se ti largoj këto mës të habitemi. Ja kështu. Shohim që kjo është bo në numër me presje 10 ore, kjo është numër i plot, 10-a x është këthy në numër kompleks, dhe shohim që kjo është string. Mirë po kjo po duket prapë si numër. Për të pa tipin, ne mund ta fusim, do me thonë, komplet këtë në një funksion, që ishte type, edhe ta është kur i them kështu, do të shepni që është këthy. Ja, për shembul, le ti them, edhe str pi, plus, kjo është për concatenation, do t'ja spjegoj pak më vonë, ose mund t'i themi jakështu, që mos t'ju habis me operator tjerë, jakështu do të shihni që do t'jetë 3.14 dhe do t'a shohim së tipi i kësaj variable është string, për shkak se e banëm shëndrimin. Okej, besoj që deri këtu është e tjartë. Për mos ta ndërprerë tash me kalu në Google, do të shohim më vonë mandej nëse ka ndonjë mënyrë për të marrë pjesën e parme apo për të shëndru numrat, do me thonë, kompleks në tipe tjera. Po nuk e kemi tash shumë të rëndësishme. Le të shohim pak edhe disa gjana tjera, du t'ju spjegoj. Le themi memory, ose mos t'ja u përzi me memory management kur gjo, më nuk po kryoj file të ri, këtë pjesën që e kemi këtu, po e lo, këtu si për po shkruj diçka. Në Python, disa tipe të dhënave janë të ndryshueshme, disa tipe janë të pandryshueshme. Disa janë mutable, disa janë immutable. Na tash do t'i shohim këto tipe të cilat i mësum. Do me thonë e patëm boolean, e patëm int, e patëm float, e patëm edhe str-n. Se cila prej këtynve tipeve
Tani, vetëm një sekund, sa të mundem me jau kalu këtë jesin të gjithave dhe mande i pju tregoj se qka do të thot kjo. Okej, këto tipe të dëbanave janë immutable apo të pandryshueshme. Qka do të thot të pandryshueshme, do të shojmë dash. Po i komentoj krejt këto. Jo mandej kur të punoni me këto skripta, mund t'i të komentoni dhe t'i shihni. Le themi, po i definoj dy variabla që pranojnë vlerat të njëjta. Le themi, x, hajde, tagu span, y, tagu span. Okej. Okay. Edhe tash, un mund t'i them print këtyre, të dyjave, x, y. Shumë e thjesht. Span. Ja. Span. Okej, okay. Mund t'i them edhe printoma tipin e këtyre dyjave, prapë do të kem clustering. Okej. Okay. Është një funksion tjetër që e ka emrin ID, edhe kjo e merr lokacionin në memorie të variablës. Për ata që kanë kry shkenca kompjuterike, ose kanë dëgju lëndë, ose kanë po kurse shkencave kompjuterike, din që RAM memory, apo random access memory, okay. Ky lloj i memorjes organizohet në bloqe. Po i bëj disa, mos shpenzojmë shumë kohë. Ja, vetëm kështu po e la. Edhe këto bloqet kanë location, si cila për i këtyne, vetëm se ta zvogloj fontin. Si cila për i këtyre kanë lokacion, une po i emërtoj qështu, themi. Këtu 3 e kështu me ra. Gjdo herë, kur vendosët këtu një vlerë, le të themi, ja, kjo vlerë është vendosë këtu, kjo vlerë këtu, për pos vlerës, këto kanë edhe një adresë në memorje. Në dhe njën që këto labels të blokave që i identifikojnë blokat. Për me marti që të numrin identifikus të blokut, në Python mundesh me marrë me ID. Tash, nëse e bëjë në run, qka do të kemi? Këtu, ajtë le të themi qfar do numra le t'jenë random? Ja, po i them, 001. Qfar numri do t'jetë këtu? Hajde, kush nga tregon logikisht nga jo që po dëgjoni deri tash? Do me thonë, qka kemi? E rujtëm një vlerë këtu, tash po e rujmë këtu. Qka do të ketë? 0-0-0-2. Okej, okay, logikisht, do me thonë, nëse në bazë të logikës prej kësaj, e marim, shojmë që do të kemi kështu. E tash, nëse une e baj run, do të shihni se janë dy numra kompletisht të njëjtë. E si funksionon memoria, si menaxhon memorien gjuha Python, çka ndodh, që kur janë tipet e njëjta, do me thonë, e patëm x-in edhe e patëm y-in. Me që janë vlerat e njëjta, rezervohet vetëm se një blok në memorie, ndërsa ekziston një tjetër variabël që ruhet, ups, në falni, edhe e ka emrin ref counter, që do të thot që tash ne e kemi vetëm se një vlerë të njëjtë, që do të thot është rezervuar vetëm ky blok, mirë po ref counter për këtë është 2, që do të thot se, ups, që do të thot se janë dy variablat të cilat e kanë po vlerën e njëjtë. Nuk është pa tjetër të adini, nuk është pa tjetër të hini thellë këti konceptit, po vetëm se kam dëshirë t'ja u spjegoj se qka do të thot
immutability apo state i pandryshueshëm i këtynve. E shihni që këto tash kanë lokacion të njëjtë në memorie. Po qëse do të kishin qenë të tipit mutable, që do t'i shohim më vonë, do t'i shihni që si u ndryshuan, si mandej sikur u ndryshuan, sikur nuk u ndryshuan, do të kenë lokacione të ndryshme, do të kenë lokacione të ndryshme në memorie. Okej. Kjo është sa i përket variablave, ne do definojmë edhe shumë variabla më vonë, mirë po ti shpjegojmë një herë konceptet bazike. E kemi 6-ën, çka kemi tash konstantat. Në Python, siç edhe mund ta dini, nuk ka konstanta. Domethënë nuk mundesh ti me definu diçka të cilës më vonë nuk do të mund të ndrohet vlera. Mirë po, si convention kështu në Python, është që të konstantat të shkruhen, domethënë të emërtohen me të gjitha shkronjat e mëdha. Le të themi pi 3.14. Kjo realisht është variabël e tipit float, mirë po, në... Vetëm një sekundë. Nëse hini lexoni në PEP, Python Style Guide, do të shihni që do të lexoni shumë gjana si është struktura, si duhet jetë struktura e funksioneve, si duhet të bëhet tab, si duhet të bëhet indentimi, si duhet të deklarohen funksion, konstantat, emrat e variableve e kështu me radhë. Mirë po, do ta lexoni gjithashtu edhe këtë rregull i cili thotë që nëse krejt shkronjat janë të mbaja të emrit të variablës, ajo do të trajtohet si domethënë si konstant. Mirë po, nuk ka mekanizëm. Ja tash, unë e kam deklaru këtë, edhe mund t'i them print pi, edhe i them run. Mund shkoj pak reshta më poshtë dhe t'i them pi 0, dhe t'i them pak prap print pi, dhe dhe shojmë që e ndron vlerën. Nuk ka dhe më thonë konstant, nuk ka koncept konstante, ku ti e definon dhe nuk mund është me andru vlerën më me bori asajnë, ajo që ishte në JavaScript, do me thonë këtu nuk e kemi. Mirë po, kër ju i shkruni krejt me të mlaja, le themi, ku ta di keni diçka emër variable, falë emër konstante, cë name, çka do që thjetë, kur është krejt me të mdhaja, programera tjerë kur e ledzojnë kodin e juj, dhe që e din style guide, këtu, do ta din që ti ke pas për qëllim definim konstante. Okej, shkojmë tutje. Çka do të shojmë tash? Do të kalojmë tek operatorët. Para se me shku tek operatorët me shembuj, unë do të foli pak nga përse cilin prej operatorëve, komentet edhe pse nuk është e preferueshme, po i bëj kështu në mënyrë që mos shkruaj shumë simbole thurje, po i lë kështu me këtë sintaks. Okej, do t'i shohim operatorët siç edhe i dini shumicën e operatorëve nga gjuhë tjera të cilat i zotroni. Operatorët në Python janë shumica të ngjajshme me ato që keni parë për shembull tazom në PHP, nëse mund keni përvojë në JavaScript, po edhe në gjuhë tjera programuese. Operatorët e parë dhe më të thjeshtit janë operatorët aritmetik. Çka do të thotë? Është plusi, minusi, shumëzim, pjestim, fuqi, edhe floor division, do me thonë, ajo pjesa, si them, vlera e poshtme e pjestimit. Do ta shihni më vonë se çka sakt do të thotë ajo. Edhe mos ta harroj këtu edhe modulus. Do me thonë është përqindja që do të thotë mbetja pas pjestimit. Nëse le të themi e kemi 5 modulus 3, rezultati do të jetë 2. Mirë, po do të shohim tash më vonë përmes shembujve. Operatori për ndarje të vlerës. Më i përdorshmi që e keni hasur më shpesh ti është barazi. Mandej mund të kombinohet barazi me të gjitha prej këtyre operatorëve. Le të themi plus barazi minus barazi e kështu me radhë. Operatorët për krahasim. Të thjeshtë.
Më e vogël, më e madhe, më e vogël e barabartë, më e madhe e barabartë, jo e barabartë, e barabartë. Të shohim tjerat, operatorët logjikë. Çka kemi? And, or, not. Tjetra. Oper, spodijat jo përmendi këto pani, nuk ka problem. Ja, pja u shkryjë që të ma poshtë. Jene dhe disa operatorë, ju thojnë operator të identitetit. A kam shkru mirë? Identitetit. Operator të identitetit janë is dhe is not. I shohim në sesionet e ardhme. Vetëm pja u shkryjë këtu në mënyrë që t'ju informoj. Edhe janë dhe operator, i thojnë operatorët e antarësisë. Që janë in dhe not in. Këto përdorën për kur kemi të bojmë me arrays, i shohim, edhe këto përdorën për të apo identitetin, për shembol një objekt është i një tipi, një klasët saktua, po i shohim ma vonë, tash nuk e kemi në domenin e sotëshëm. Edhe të shohim operatorët për bita, unë e pjau përmendit, do të bëjmë një shembull shumë shkurt, po ju me bita, po të isa asë njerë nuk keni me punu, mirë po unë do t'ja sqaroj si koncepte. Operatorët për bita, po thamë, për pun me bita. Ja, kështu, është, në falmi, është dhe, është ose, është xor, është, vetëm sa ta zgjej simbolin, ja, ky, është not, edhe është shift left, edhe shift right. Le të kenë këto nga një presje në mënyrë që di dalohen. Ja, këto. Tash do të flasim. Ja, kështu. Tash t'i shohim nga dalë nga dalë të gjitha prej operatorve, unë për të pas ma të strukturuar këtë pjesë, do t'i bëj se cilën në file në vete. Tet, edhe i themi arithmetic operators pik pëj. Po i definoj dy numra të plot, edhe po e baj nga një print, kjo do t'jetë mënyra me let, edhe po i them x plus y psilon edhe krejt tjerat operator me radhë. Ishte minusi, ishte shumëzimi, ishte pjestimi, ishte modulusi, për t'a bo këtë, kësaj po i them 32, për t'pa edhe këto një rezultat, edhe floor division. Dhe tash, kur i bëj këto, të më ta largoj këtë pjesë, ja kështu, shojmë që 32 plus 20 është 52, në zbritje është 12, në shumëzim është kjo, në pjestim është kjo, qka kemi këtu, në mbetje shojmë që është 12, do me thonë, 20 në 32 shën shko një herë edhe 12 mbetet. Mbetje, edhe këtu do të shojmë se është kjo pjesa këtu, do me thonë, 32-shi, kur pjestohet me 20-ën, është 1.6, po kjo e merë floor division, e merë vlerën në kufirin më të poshtëm, nëse mund t'i them, të pjestimi, që do të thotë e merë 1-shin. Do me thonë, është fjala për këtë 1-shin këtu që e keni. Kjo është ajo arsyeja që e keni kështu. Prioritetin e operatorve mund të shkojmë dhe të shohim tabelat e ndryshme në internet ku e shpjegojnë në mënyrë të detajuar prioritetin e operatorve, po njëherë le t'i shohim operatorët me radhë. Shka thamë atje ndarje të vlerës? Assignment operators. Ja, kështu? Shumë e thjeshtë. Më thonë, në momentin kur bëjtojmë x10, kjo na jep me kuptu se që kjo është operator për ndarje të vlerës, gjithashtu tash mund të kemi
ypsilon le themi 20 edhe mund t'i themi ypsilon plus e barabart me x, edhe operator tjerë minus e barabart, shumëzim e barabart, pjesëtim e barabart, modulus e barabart, e kështu me radhë për më stumb kohë, për më stumb kohë, po e baj vetëm edhe disa prej tyre. Ja, kështu, edhe po i them print ypsilon, edhe ju do ta shihni që çka ka bo, do me thonë, e kemi 10 plus 20, këtu e kemi 30, edhe këtu mandej e kemi 30 shumëzim me 10. Edhe shohim që kjo është arsyeja që këtu e kemi 300. Besoj se është e thjesht, është e qartë, po kalojmë tutje në për operator. Vëllëm se të përkujtojmë që ka thash, operatori për krasi. Ok. It, si ishte comparison of operator, comprehension operator, i edhe të shohim shumë thjesht, t'i bojmë disa printe, ja mund t'i marrë nga këtu, edhe pak, edhe mund vetëm t'i ndroj, ja kështu. Këto gjithmon, operatorët për krasim, kthejnë gjithmon vler boolean, kthejnë ose true ose false. Ja kështu, këtu tash do të kemi vetëm vlera true, false, true, false, true, false, më varësisht se qka është. Qka do të thotë, kjo është qka? Është true nga se 10 është me e vogël se 20. Kjo këtu është false nga se 10 nuk është me e madhe. Kjo këtu është true nga se x-i, do me thonë, në këtë operator me e vogël këthen true, edhe shohim se është true. Këtu e shohim që këthen false, këtu e shohim që këthen true, nga se nuk janë, nga se janë të ndryshme, edhe këtu e shohim që këthen false, nga se nuk janë të njëjta. Li të shohim edhe të identitetit, këtu, që i kemi përmendën në PHP, kush e keni pa sesionin, i kemi përmendën gjithashtu edhe në JavaScript, këtu të me thonë, qëllimi është ja vëllash edhe këto dyja në mënyrë që ta shihni që nuk ka këto të identitetit. Pse nuk ka të identitetit? Nga se vetëm pati operator special të cilat e kryjnë atë punë, do me thonë që e kontrollojnë identitetin. Ku i definova ato vetëm pak? Ja këtu, ja ku i patëm. Do me thonë ka special operator për të kontrollu identitetin, andaj edhe këto kështu nuk i kemi në me pik, me 3 her barazi ose pik çuditë se 2 her barazi, këto nuk i kemi në Python. Dhe ishta këtë gjithashtu ta keni si informacion, jemi te operatorët logik, 11, logic operator, Python, ti shojmë operatorët logik, le themi e kam x-in true, edhe e kam ypsilonin false. Operatorët logik ishin and, or, edhe not. Tabelat e vërtetësis për këto, do ja shkruj shpejt. Për se cilën prej këtyre. Ju e di që i dini sigurt, po ndoshta dikush prej ndjekësve që është më i ri në YouTube mund edhe të mos i ketë të njohura ende këto koncepte. Ja, kjo do tjetë për end, këtu pak më anësh do të kemi për or, dhe këtu do të kemi x-in dhe jo x-in. Që do të thotë, nëse kjo ka qenë true, jo x është false. Ose, nëse të shirojmë të shoj me numra, kjo ka qenë një, kjo do tjetë 0. Ok, qka është gate-i end? Thot që nëse të dy impulsat janë
true janë të sakta, atëherë edhe kjo shprehje do të evoluojë në true, që do të thotë aty ku x dhe y janë që të dyja 1 apo që të dyja true, atëherë edhe kjo do të jetë 1, ndërsa të gjitha të tjerat me që nuk janë të dyja 1 do të jenë 0. Ja, kështu. E kundërta, ajt për mos shpenzu kohë, un po e marr kët kështu dhe po e kaloj vetëm pak më poshtë këtu po i them or edhe po i fshi këto vlera. Ja, kështu. Or është e kund. Mos them e kundërta, po këtu e kërkon njëri prej sinjaleve, prej signaleve të jetë, do me thonë true. Qka do të thotë? Se nëse të dyjet janë false, edhe kjo ka me qenë false. Por nëse njëri prej tyre, ose x, ose y janë true, atëherë kjo do tjetë true. Ja, kështu, andaj edhe tash, kur ne shkojmë, edhe ti shkruajmë nga një shembull x and y, do ta dim automatikisht se çka do ktheje. Or, edhe këtu do të jetë not y. Çka do të ktheje këtu? E dim nga tabela e vërtetësisë, nuk janë që të dyja true, kjo do jetë false, njëra është true, andaj kjo do të jetë true, dhe y me që është false, kur e bëjmë negacion y, do të jetë true, andaj kur tash unë e bëj run, do të shihni që është false, true dhe true. Ja, ti keni edhe këtu false, true, edhe true. Do me thonë janë po ashtu, si që edhe ne i parashikuan pak më herët. Të për një pyetje të dhëmë? Urna. Kjo not y, do me thonë, në JavaScript në këtë kemi pasur me pikëqytit së pare. Po, e njëjta gjë është. Okej, faleminderit. Edhe në PHP, edhe në JavaScript e keni këtë operator. Do me thonë, si operator përdoret kështu noti negacioni. Këtu as për endin, as për orin, as për notin nuk ka shkurtesa. Nëse e keni përcjell sesionin e parë të PHP-s, keni pasur në PHP mundemi mi thonë edhe me end, po edhe mundemi mi thonë edhe kështu. Mundemi mi thonë edhe me or, po mundemi mi thonë edhe kështu. Këtu nuk i, më falni, këtu or. Edhe kështu. Mirë, po këtu nuk kemi. Këtu që të trija operatorët janë me fjalë. And, or, not. Me shkronja. Okej. Okay. Pa humbur kohë, po kalojmë edhe të operatorët tjerë të mbetur, që janë operatorët për punë me bita. Sa numër jemi? 12. Bitwise operators. Pik për. Këtu pak, ndështë ta do të shpenzojmë pak më shumë kohë, vetëm se t'ja u tregoj një shembull, në mënyrë që ta dini se që shfunksionojnë këto, edhe pse po tham, nuk është që ju keni me bo diçka low level edhe me punu me bita, po në qofë se diku është ndonjëherë i duhet, vetëm ta keni si koncept parasysh se çka është. Ajtë le temi le tjenë që të dy aty. Vetëm para se të shkojmë tutje, unë dëshiroj që të shojmë pak diçka shëndrimin e numrave nga numra dekad në binar. Dyshi, si numër binar, reprezentohet këto. Vetëm pak, sa të mundem pak me regulu ma shumë këtë. Do të mundona që pak ma mirë t'ja u spikoj. Tëtë, vetëm pak. Ja, kështu. Këto janë tash shifrat, 4 shifrat, 4 bite, për mes të cilave do të bëhet reprezentimi i numrit 2. Këto që ja kam shkru këtu janë vlerat tek cilat, po që se që një, atëhere letë themi, pak më letë me pas. Nëse këtu kemi 1, këtu kemi 0,
këtu kemi 1 dhe këtu kemi 0, rrjedhimisht ky numër ka 8 plus 2, që do të thotë është numri 10. Është paraqitur numri 10. Në rastin ton, ne kemi 0 tek 8, 0 tek 4, 1 tek 2 dhe 0 këtu. Apo, do me thonë, reprezentimi i numrit 2 në binar është 0020. Vetëm pia u lakë shtu, se kam ju dashtash që ta kuptoni pak më mirë këtë pjesën se çka po ndodh. E tash, unë po i them print x dhe y. Po i marr me copy këto edhe sa herë edhe disa herë që shqipatëm kjo, falni, x ori, shifti left, shifti right. Ok, hajde tash, ti shohim kështu, edhe më pak, falni, ja kështu, ok, x-i ishte 2, edhe y-i ishte 2. Ti shohim tash. Realisht, ti bojmë kështu, e kemi ma letë. Ja kështu, ki ishte 2-shi, ki ishte 2-shi. E tash, për të apliku gate-in dhe, qka tham? Dhe, operatori dhe, këthe i ke true, vetëm nëse të dy sinjalet janë true. Qka do të thotë? Se këtu dalja do t'ja qka? 0 dhe 0 është 0. 1 dhe 1, 1 dhe 1 është 1. 0 dhe 0 është 0, edhe 0 dhe 0 është 0. Që do të thotë se prap dalja këtu, s'po mundem me i centru, kërkojnë disë, prap dalja këtu do t'jetë 2. Ti shojmë pak? Ok. Ta shojmë tash me or. 0 ose 0, 0. 1 ose 1, 1. 0 ose 0, 0, 0 ose 0, 0. Prap 2. X ori. T'jau tregoj truth table për x or. Vetëm se qkoj ta marrë këtë këtu në mënyrë që mos shpenzojmë shumë kohë. Ja kështu. Kjo është x or. X or, ku janë sinjalet e njëta, dhe mëllon ku dalin true-true, gjithmonë është, ku dalin false-false është 0, ku dalin true-true është 0. Kur janë sinjalet, do me thonë të ndryshme, ku njëra anë është 0, tjetra 1, ose anë asjeltas, njëra 1, tjetra 0, këto gjithë herë janë 1. Qka do të thotë? Se këtu tash, ne, ku e patëm, vetëm pak, të bitwise, okej, okay. Këtu tash, ne do të shkojmë të shohim se është diçka shumë interesant. 0 dhe 0, 0, 1 dhe 1, 0. 0 dhe 0, 0, do me thonë janë 4, 0. Që do të thotë se kjo është reprezentim i numrit 0 në binar, në 4 bita. Ok? Shiftimi, shtyrja, me shty. Ok, ja këtu i patëm 4 vende, apo? Edhe këtu e patëm 0, këtu e patëm 0, këtu e patëm 1, këtu e patëm 0. Tash, qka do me thonë kjo? Këto janë 2-2. Ja qëtu poshtë po i shkruj. Vetëm pak. Ja kështu. Këtu e kemi 2, këtu e kemi 2. Qka do të thotë? Që x-in vlerën në binar të x-it, që është 2, shtyje majtas 2 herë. Qka do të thotë? Se këtu tash do t'i kem do t'i kem edhe 2 vende. Më falni, ja kështu. Edhe shtash po ashtë pak vështirë këtu, dersa po i centroj. Ok. Tash këtë do t'a shty për 2 vende, që do të thotë se kjo do vije këtu dhe do të shtohen 2-0. Apo se e shty majtas. E tash, qka ishte kjo? Kjo ishte 1, këtu ishte 2, këtu është 4, këtu është 8, këtu është 16, këtu është 32. Besoj që këto i keni të qarta. Qka do të thotë? Se tash 1,
vendi par, vendi 2, vendi 3, vendi i 4. Vendi i 4 është vlera 8. Kjo të thot është 8. Tash, shtyrja, vëdhën pak se tash problem këtu po ashtë me këto, po, po mundona maksimalisht që t'ja tregoj se qka po ndodhë. Ja këtu tash, e kemi dyshin, kjo është dyshi, kemi me shty për dy vende, kemi me shty për dy vende djathtas. Një vend, dy vende. E tash, kur të mbulohen këto me 0, dhe këtu me 0, këto dy shifrat këtu do të neglizhohen. Që do të thotë se kam betër me 4 bita 0, edhe këtu rrjedhimisht do të keni 0. Nëse nuk kam bën të një gabim për gjatë shpjegimit, ju do t'i keni 22080. Ta shohim. Ja, ku i kemi. Vlerat, vesh t'i krahasoj. 22, ok, 08, edhe fundit 0. E sakt, do me thonë, kjo është mënyra se si shkon. Nuk do t'i shan dalë më shumë, për shkak se besoj që është mjaftushëm e kuptoshme. Nëse eventualisht dikush nuk po kuptoni diçka, pyetni ju lutna. A keni diçka? Okej, me që nuk po flisni, as nuk po shkruani, po e marr se nuk keni diçka të paqartë. Këto ishin operatorët dhe thash, operatorët e identitetit dhe të antarësisë, ku ishin? Ja këtu, do t'i shohim në sesionet në vijim. Tash dikush mund të thoje edhe dy operator shumë të rëndësishëm nuk i kemi pa. Increment edhe decrement operators. Më thonë nëse kemi x print x plus plus print minus minus x. Run, shohim që nuk e njeh këtë operator. Në Python, fatkeqësisht ose fatmirësisht, sido që i themi, nuk kemi increment dhe decrement operator. Oho, kene parasysh, vetëm si informacion, që nuk kemi increment dhe decrement operator për dallim nga JavaScripti dhe për dallim nga PHP-ja. Si arrihet efekti i njëjtë, arrihet shumë thjeshtë. Do me thonë, kur bëhet fjallë, kur bëhet fjallë për rritje të vlerës për një, mund të kemi, ose kështu, ose kështu. Kur kemi nevoj për zbritje të vlerës për një, do të kemi kështu. Vedem se këta shto nuk do të munde me i përdor këtu kështu, po po i tham x minus 1 edhe plus realisht, edhe këtu poshtë po i tham x minus 1 si variabël, edhe ja tash të kemi kështu. Realisht, më falni, do të kemi x-in qëtu, edhe do të kemi x-in këtu, edhe tash qëtu vetëm se do të bojmë nga një print, që mësë ja bojmë assign variablave heqë. Ja kështu x, edhe print x, që do të thotë se do kemi këtu 11, këtu prapë 10. Ta pastrojmë këtë pjesë, e shojmë që, do thëmë, e rritëm dhe e zbuglumë për një. Okej, tash, do me thonë, do të vazhdojmë me gjana tjera, gjithësisht do të vazhdojmë me kushtet apo conditionals.
Zon och keme, Hulbert. Okej. Kërkoj ndjes, do me thonë kam haru me lëshu mikrofonin. Besoj tash për më dëgjani. Në regullës. Okej. E kryum një file të ri, conditional speak për i, edhe po e shohim strukturën, do me thonë, të kushtit if. Është e thjesht, do me thonë, është if, edhe pasojnë expressions. Mund të jetë një expression, mund të jetë një shprehje, po mund të ketë edhe më shumë shprehje të lidhura ndërmjet veti me operatorët logjik, ose dhe. Ja kështu, shohim që mund të lidhim n shprehje, edhe mandej kjo pjesa këtu është që ekzekutohet nëse shprehjet, shprehja e vetme, ose disa shprehje të lidhura me operator logjik kthejnë true, kjo do të ekzekutohet, për ndryshe, do të ekzekutohet pjesa e definuar në else. Si që po e shihni, nuk kemi klapa, gjithashtu as nuk kemi klapa gjerëprore në të cilat janë bloqet. Bloqet në Python, do me thonë, definuohet përmes indentimit, përmes indentation, përmes shtyrjes. Që do të thotë, çka do që shkruajmë këtu, kjo do të thotë se kjo është një blok i kodit. E njëjta me atë që ishte për shembull në JavaScript ose kush e keni pa sesionin e PHP-s, këtu do të jetë një expression, ndërsa kjo pjesa këtu është quhet blok i kodit. Këtu definohet bloku i kodit me klapa gjerëprore, ndërsa këtu definohet bloku i kodit me shtyrje, me indentation, e njëjta vlen edhe për këtu. Ky blok i kodit me tre komanda, le të themi, ose me tre reshta, ekzekutohet në të kundërtën, që do të thotë, nëse ky if kthen false, atëherë ekzekutohet kjo. Nëse këto shprehje këtu kthehen true, atëherë ekzekutohet kjo këtu. Për të pa këtë me një shembull shumë të thjesht për të shkuar mandej duke e bërë diçka pak më komplekse, po i themi x10, edhe po e kontrollojmë x-i a është më i madh se 20. Nëse është, po i themi print, edhe po i themi, vetëm edhe diçka që kam haru me ju tregu, kam haru me ju tregu edhe operatorin për concatenation që është e stringu. Kërkojnë djesë që po bojmë shtu bounce, mirë po s'po du me ju lampa ju përmend, po e tham këtu, mund të kemi ne një string name, le të themi emri im, edhe le të themi surname mbi emrin. Edhe unë këto dyja për t'i lidh, për të bërë një string të vetëm, që do të thotë për të bërë diçka kështu, unë mundem këto dyja t'i bashkoj. Po i them full name, edhe mund t'i them name plus surname. Po tash do të shihni që isha duke e vazhdu me shku console log. Po do të shihni tash se kjo full name do të tjetë emri dhe mbi emrin ngjitur njëri me tjetrit, andaj unë mund përmes operatori concatenate të bëj concatenate të bashkangjes edhe një hapsir, andaj tash do të shohim se gjithë shka është në regull, ose mund kemi raste për shembul, le themi ku kemi një mesaj, ku kemi një mesaj, në fillim i zbrast, e mandej dëshirojme i bashkangjit diçka, ku ta di name, jakështu name, leti kemi, leti themi edhe këto dyja, këtu lartë. Ja kështu. Edhe mund t'i them name plus name. Edhe mund t'a marrë kështu dhe t'a baj surname. Gjithashtu edhe këtu t'a baj surname. Edhe ku t'a di, leti themi age. Mund t'a kemi një age këtu. Nëse është 30, tash do të shihni diçka. Ja kështu. Pra, do të shihni që ka ndodhur një gabim. Çka është gabimi? Ne po tentojmë që një stringu t'i bashkangjesim një numër. Nuk e toleron këtë, andaj ne duhet ta shndrojmë vitin 30 në string, edhe tash vetëm se ti them kështu, ja. Vetëm ta pastrojmë këtë,
Ja tash të shihni që është në rregull. Këto janë mënyrat e konkatenimit apo bashkimit të stringjeve. Po vazhdojmë tutje. Unë tash këtu deshta ta përdori concatenation, deshta të tham x është më e madhe se një set. Edhe else print x është më e vogël se një set. Ja, kështu. Edhe tash kur e bëj run, me që 10 nuk është më e madhe se 20, do të ekzekutohet kjo pjesa e poshtë. Vetëm pak. Ha, okay. Prap këtu kemi shëndrim. Harova me e bo shëndrimin. Ja tash do të jetë gjithçka në rregull. Ja ku e kemi, vetëm se ta shohim. Kjo le të më largohet, ja ku e kemi. 10 është më e vogël se 20. Në rast se rriti kët, do të shohim që do të thoje se është më e madhe, që do të thotë respektivisht ka kalu në këtë blok të kodit. Këtu mund të ketë më shumë se një resht. Mund të ketë për shembull edhe një print këtu. Këtu mund të ketë, le të themi, ku ta dion, edhe një ypsilon, edhe mund të shkruhet ypsiloni. Mund të ketë më shumë se një resht. Do të thotë nuk jeni të kufizuar se sa reshta do të ketë. Po çka është më rëndësi se kjo është një blok i kodit i cili ekzekutohet kur shprehja në fjalë, që do të thotë x më e madhe se 20, kthen true, ndërsa kjo pjesa do të ekzekutohet kur shprehja në fjalë gjithsesi x më e madhe se 20 kthen false. Andaj shohim që e kemi të njëjtën. Po qëse e zvogloj vlerën, shohim që tash e kemi pjesën e dytë tek else. Gjithashtu, ne mund të kemi edhe më shumë kushte. Çka do të thotë kjo më shumë kushte? Unë mund ta shoh për shembull. Nëse x-i është më e madhe se 1 dhe x-i është më e vogël se 9, mund të them print një shifror. Elif, kjo është shkurtesë për else if, do më thonë kështu është në Python, mund të kem këtë, edhe më e vogël se kjo print y shifror, mund të kem else if x më e madhe se 100, realisht kërkoj ndjesë këtu edhe e barabar duhet. Ja kështu. Edhe end x më e vogël e barabartë se kjo. Do të themi tre shifro. Mund shkojmë edhe tutje, po nuk është e nevojshme. Else mund t'i them print më e madhe se tre shifro. Ja kështu. Tash do të shohim që me që është 10, do t'jetë në këtë range. Dhe rrjedhimisht do ta kemi vetëm pak. Do ta kemi dy shifror. Nëse e bëj le të themi kështu, do të jetë tre shifror. Nëse e bëj më të madh, do të jetë më e madhe se tre shifror. Ja kështu do të thonë mund t'i keni më shumë kushte, gjithashtu mund edhe t'i degëzoni. Çka do të thotë t'i degëzoni? Le të themi që e kemi një database name ose database, po i them username. Edhe le të themi është emri, ose le të jetë kështu si username pak më ja kështu. Edhe le të themi një db password 1 2 3 4 5. Edhe ta zonë, është një funksion, nuk deshta që t'ju lodhi me funksionet shumë ta nga se i pom, disa e pom ID, e pom type, e pom print, po me që i përdorëm disa dhe tash e keni sensin se qka janë funksionet, unë po e përdorë edhe një tjetër funksion. Ekziston një tjetër funksion i cili ta mundëson ty me martë dhona prej shfrytëzuesit. Qka do të thot kjo? Ja vetëm sa ta shihni. Ja kështu,
Nëse ekzekutoj këtë, tash kjo do të shini se do të prese për të dhëna. Edhe në momentin që e shtypi enter përfundon. Unë tash do t'i them user entered ose direct username. Ja kështu. Edhe do t'i them password. Ja kështu. Jepe fjallë kalimin. E tash, këtu në varësisht se qka shkruan user, ja vetëm tashi, ja kështu. Për shembull, emri im, 1, 2, 3, 4, 5, edhe përfundon. Për ti pa këto vlera, vetëm sa ta shihni që këto vlera poruhen në variabla, vetëm pak ta pastroj këtë, ja kështu, shihni Hilbert, 1, 2, 3, 4, 5, ja ku i kemi vlerat që i dham më herët. Ok, ta shka kemi me bo, po e kontrollojmë. Nëse username-i që po e japim ne, është i njëjtë me username-in që e kam në bazën e dhënave, më thonë edhe password-i gjithashtu është i njëjtë me atë që është në bazën e dhënave, unë mund t'i them print, le themi homepage. Do me thonë për na qonë në homepage, për na pa në redirect në homepage, else mund t'i them print, incorrect username and or password. Ja kështu. E tash, nëse unë i jap të sakta, shohim që, vetëm pak çka kam bë. A këtu e pas kam harru, më falni. Kam harru edhe një i. Vetëm ta pastroj këtë. Bye bye. Run edhe një. Ta shenë nga trumë, vetëm pak. Ja, po e pastrojmë, edhe po e bojmë rratë. Emri në shfrytëzuesit, le temi po i jap gabim. Ja, thot, janë gabim. Nëse i jap të sakta, që ka bona tash? Vetëm pak t'i shofë. A, më falni, pse nuk pëm të regoni? Tu kam gabu, i kam thonë dy herë pasvordë. Username, edhe të password, edhe të username. Ja tash, do t'jetë mirë. Ylber edhe diçka është keq. Ja tash, run. Ja kështu. 5.homepage. E sakt. Ka raste kur dëshirojmë për shembul që mos të kontrolohet fjallë kalimi në qoftë se username-i veç nuk është i sakt. Qka do të thotë? Se ne do të kemi këtu dy pika, do të degzojmë tash. Do me thonë më shumë, do të ndërthurim, falë. Do të vendosim if brenda një if-i, do të kemi if këtu, kjo këtu, do të themi homepage, është po login me sukses, nga se edhe username-i dhe password-i kanë qenë të sakta, për ndryshe, këtu do të themi print, leta marim këtë, këtu do të themi print password, incorrect password, këtu do të themi incorrect username. Ja kështu. Edhe tash do të shohim, se nëse unë e jap këtë gabim, edhe shkruaj diçka, shohim që direktot incorrect username, nuk ekzekutohet fare kjo pjesa. Në rastin kur unë e jap të sakt username-in, kjo do me thonë këtu tash kalon, që të thonë hynë brenda. Kur unë e shkruaj passwordin gabim, ekzekutohet kjo pjesë. Kur unë e shkruaj username-in sakt, mirë po, e shkruaj sakt gjithashtu edhe passwordin, e shohim që tash ka i këtu. Mësoj që nuk është shumë e komplikuar, është e thjesht, teoretikisht se çka po ndodh. Okej. Kjo është sa i përket if-it, tash e di që shumica prej juve që nuk keni eksperiencë me Python, jeni duke pritë për switch-in. Switch, qeles fjallë si që po e shihni edhe të keywords-at nuk ka. Do me thonë nuk e posedon Python-i qeles fjallën switch. Që do të thotë, rrjedhimisht që nuk kemi switch conditional. Do të vazhdojmë tash tutje me lupat,
është një metodë se si mundet mu stimulu switchi, mirë po është me do konceptet tjera të cilët na deri tash nuk i kemi mësu, kur të fillojmë i mësu tipet e dhënave pak më të avancume, kur të arrim të setet, mandej do t'ja u kalzoj edhe qysh mundet me u stimulu switchi. Po për tash, ju ta keni do me thonë të njohur, ja këtu po e shkruj, se në Python nuk kemi switch. Ja, kështu po e lo. Apo e krej një file të ri, 15 loops, Python. Në Python, kemi for loop dhe kemi while loop. Nuk kemi do while loop. Pse nuk kemi? Nga se nuk ka qeles fjallë do në Python. Ja shepni qeles fjallët dhe nëse i vëzhgoni me vëmendje, do të shepni që nuk ka do qeles fjallën. Nuk ka do. Edhe kjo mund simulohet, por na nuk do të him në komplikime, do të shohim vetëm forin edhe while-in. Si që edhe e keni pa dhe e keni të njohur nga gjuhë tjera programore, for-i, për shembull, në gjuhë tjera programore është for, start, kushti, edhe fundi. Qa do të thotë? Se është for, le të themi i 0, i më e vogël, le të themi se 100, edhe i plus plus. E pse nuk ka kësi strukture, for-i, a mundet më thonë dikush logikisht? Pse në Python nuk ka kështu strukture for-i, loop-i for, apo naza for? Hajde, logikisht. Nuk ka problem edhe nëse gabojmë, kur që nuk ashtë. Edhe unë po gaboj. Edhe të të vazhdoj me gabu, për shkak se jemi qenjet gabushme. Nga se, në Python, kur përdoret pikë presja, terminon. Në më thonë, kjo logaritet si një expression, terminon. Kjo është një shprejhje, mandej kjo vjen një shprejhje, kjo një shprejhje. Edhe gjithashtu, nuk e ka këtë plus plus, po këtu edhe pse nuk e ka, mund t'ishte kështu për shembull. Mirë po, dizajnuesit e gjuhës Python, gjithsesisht Guido Van Rossum, ka vendosë që mos ketë kësi strukture për fore. E ka ndryshe, e ka for, variabla lokale, in, edhe këtu duhet me pas range. Çka do me thonë range? Do me thonë duhet jetë një array, vektor. E me që na vektorët nuk i kemi mësu, unë nuk do të përdori vektor, po do të përdori prap jashtë në erdhe dhe të një funksion, do të përdori funksionin range. Unë këto po i komentoj në mënyrë që ti keni, edhe po i them kështu, for i, ose for number, ja, number, in, e tash këtu duhet jetë një array. Arrayat definohen kështu, sikur se në JavaScript, sikur se në PHP. Edhe mund t'i them kështu, po për mës t'i përdor arrayat unë tash me që nuk i kemi mësu, po funksione pom disa tjera, unë e po i tham range, edhe i specifikoj parametrat. Nëse e thirim e një parametr, letemi, nëse i them 10, kjo ka me shku, po e baj edhe 2 pika, kjo ka me shku nga 0 deri tek 9. Nëse i them, ja këtu si për përshkruj, nëse i them kështu, range, edhe nëse e jap 2 numra, fillimin edhe fundin, nëse e tham për shembull 5 edhe 11, kjo do të shkoje nga 5 deri në 10. Do të thonë për një më i vogël se ky numri që jepet si fundi i range-it. Edhe këtu, gjithashtu shihni që është nga 0 deri në 9. Domethënë këtë numrin që e jepni si fund të range-it, gjithmonë range-i do ta ketë do t'i ketë vlerat nga fillesa, nëse nuk specifikon nga 0, nëse specifikon nga numri i specifikuar si fillim, edhe deri tek ai që specifikon si fund për një më të vogël, që do të thotë 5, 10, 0, 9. Le t'i shohim që të dyja. Print number dhe print number. Edhe po e bëj një
prejt në mënyrë që të mundemi me pa ku po përfundon njëra e ku tjetra. Ja, këtu shihni që është nga 5 deri në 10, dhe gjithashtu në anën tjetër që do të thotë në rreshtin 7, 10 dhe 8, shihni që është nga 0 deri në 9, ashtu si që dhe para pam më herët. Me thonë, kjo është struktura e forit në Python. Kini parasysh, do me thonë, ku i thashtu VL, kjo është variabël lokale, që do të thotë se mundet të përdoret vetëm në këtë blok. Do me thonë, blokut që i përket forit. Besoj që po më kuptoni, ja për të pa ma shumë, do me thonë, unë mund të amare edhe një print këtu, edhe një print këtu, edhe mund të them, hej, edhe plus duhet ta shëndroj këtë, në mënyrë që mos na jape gabim, edhe po i them që tu ku ta di. Edhe, këto janë vetëm sa për t'jau ilustru juve. Ja, kështu step, edhe kështu. Tash do të shihni që do të... Po e bëj rangjin pak më të vogël. Let jetë na 8-11 që do të 8-10. Ja, kështu, e shihni që është teta, hej, tet, tet step, që do të thotë janë ekzekutu të gjitha këto për rastin kur është tet, mandej për rastin kur është nënd, mandej për rastin kur është 10. Qka do të thotë kjo variabë lokale? Kjo do të thotë që nuk është kjo e qashme këtu, jashtë. Kjo është esenca. Edhe në pak. A është duke u boran? Po. Shkojmë dhe ta shohim. Këtu vetëm pak. Kjo logikisht, do më thonë, me që është variabël lokale, kjo nuk duhet, është gabim të jetë e qashme jashtë forit. Mirë po, tash unë po e shoh sjelljen, s'po di atë i them e gabushme, apo e pa gabushme, nga se nuk e shoh vetën kompetent që t'ja diskutoj arkitekturën Pythonit, mirë po e shohim që e jep vlerën e fundit që e ka pas number në iteracionin e fundit. Nëse unë e këtu e la një, mos jetë shumë, dhe tjetë 22, që do thot tash kjo këtu do tjetë 21. E që për mu personalisht është e pa kuptim të pse është e qasme, ja ku i këtë. Okej, do me dhonë kabimi im që thash nuk është e qasme jashtë, normal ashtu funksionon nga që kjo është si variabël lokale, mirë po këtu shojim se në Python e merë vlerën e fundit. Okej, në regull është. E po, këtu e po më forin, tash do të shojim valin, po para se shkojim të valin, mund shohim edhe ndërthurje, s'po du mja u kompliku, po mund shihni edhe ndërthurjen e këtyre se si mund bëhet ndërthurje e më shumë forave. Letë themi nëse dëshiroj me pas një matric, e dim qka është matrica, letë themi kështu, ku ta di qfar dë numra që ka, ja kjo është matric me 3 reshta dhe 3 kolona. Për ta shkru këta, duhet të eci reshtin e parë dhe të eci të gjitha kolonët, mandej në iteracionin e dytë, reshtin e dytë dhe të gjitha kolonët, reshtin e tretë dhe të gjitha kolonët. Që do të thotë, është for, brenda forit, që kompleksiteti i këti algoritmi është në katror, janë dy fora, letë themi i, ose letë themi row, in range, po i themi 1-4, ose veç po i them 3, e kjo e merë 0, 1, 2, edhe këtu po i themi column in range 3, që do të thotë se këtu shkon nga 0, dhe të pak falin 1, 2, gjithashtu dhe këtu shkon 0, 1, 2, edhe ta shone këtu mund të i them print i, tash këto duhet t'i bojmë stringje, str i, plus një presje edhe str-j. Vetëm sa t'i shihni jo. Këto tjerat po i komentoj, edhe këtu po i latë qëto që shtu që mund t'lezani se arsyën edhe one, po edhe ju se pse me cila është arsyja që me pas qasje jashtë bloku të forit,
do e shoh edhe unë, do e shih, mund ta shihni edhe ju. Vetëm këtu kam gabu, kjo është row, kjo është call. Run, vetëm ta pastroj një herë. Çka kam gabu diku, ta shohim. Këtu e kam shkruar gabi. Range. Ok, run, e shohim. 000102, që do të thotë? Se, për këtë, kur kjo është 0, janë ekzekutu, është ekzekutu komplet fori, që do të thotë? 0, 1, 2. Andaj edhe i kemi 0, 0, 0, 1, 0, 2. Mandej, në iteracionin e dytë, kjo bëhet 1. Edhe ekzekutohet kjo fori komplet, që do të thotë? 0, 1, 2. Andaj e kemi 1, 0, 1, 1, 1, 2. Edhe në iteracionin e tretë, kjo fori e ka dyshin, me që e ka brenda forin tjetër, kjo ekzekuton 0, 1, 2. Andaj e kemi 2, 0, 2, 1, 2, 2. Këto janë indekset e elementeve të matricës. Këtu i shkrytëm indekset e elementeve të matricës. Ne mund të shkrujmë andej qka të dojmë. Nëse e kishim pasë një matricë, e që matricët, së po ditë ashtë atë jo komplikoj, po ja, po e matë po i them, edhe mund të keni kështu, ja. Këto mund t'jen elementet. Edhe pse nuk i kemi mësu, po ja vetëm se ta shifni si shembol në mënyrë që nuk keni nevoj kur gja me mbajt me prej kësaj. Nga se do t'a shpjegojmë kur t'jemi tek arrays. Ja tash nëse unë i tham këtu print edhe i tham mat i presje j realisht është kështu të shohim kjo me gjasë do duhet na i printoj, vetëm pak, pse bre po i përdori kështu, row, edhe call, ja kështu, clear, run, ja ku i kemi vlerat e kësaj. Këto s'na duhen, unë këtu po e këtaj si ishte më herët. Ja kështu, edhe këtë po e fshi, këto kemi me i shpjegu në orën e arshme. Ja kështu. Vetëm ti keni kështu se si mund bëhet ndërthurja e forave. Tash, do të shkojmë tutje te while. Struktura e loopit e unazës while është kjo. Do me thonë e ka një fillim, e ka një while ku e kontrolon kushtin, e ka një blok të kodit, edhe e ka hapat e iteracionit. Që do të thot, nëse e kthejmë në kod, ne inicializojmë diçka në fillim, një variabël, po i them 0, mandej, e kam kushtin. Për diri sa ija nuk arrin deri tek 10, shkruaj e ijen, edhe, tash nuk kemi plus plus apo, po e dini se nuk patëm plus plus, e kemi kështu, andaj, edhe kur e bëj run tash, do të shohim që i kemi numrat nga 0 deri në 10, po që se kjo do të ishte 10, do të ishte vetëm një ekzekutim, nëse, po që se kjo do ishte 11, nuk do të kishte dalje, nga se kur tentohet me u krasu 11 me 10, ky kusht nuk plotësohet, andaj edhe nuk hyn brenda blokut këtu, ja tash po e bëjmë ran, shohim që nuk kemi ndonjë dalje. Besoj që është e qartë dhe po e kuptoni. Nëse keni diçka pyet, ju lutna. Edhe për do while ju thash, nuk kemi do keyword, andaj edhe nuk kemi do while loop. Ashtë e qartë? E qartë tërë të një. Okej. Fisnik, në cilën pjesë nga ke thonë nuk kemi edhe këto klapat? Ma herët për të forë, kur nga pyte se pëse smujtë mund Python me përdojë. Jo, po e thash do me thonë ma herët, nuk kemi, po, nuk kemi klapa, nuk kemi qëtu me i thonë kështu. E kemi me indentation apo me shtyrje anash.
Okej. Okay. Ja të shohim tash të fillojmë me diçka të re me funksionet. Kemi 15 functions BigPy. Okej. Okay. Në Python funksionet definohen me qëllës fjallën def, df. Do më thonë, për ta definu një funksion, ne duhet i themi def, emri i funksionit, argumenti 1, argumenti 2, argumenti n, kuptohet nëse ka, 2 pika, trupi i funksionit, edhe nëse kthen diçka vlera që kthehet. Kjo është struktura e funksioneve në Python. Okej. Okay. Tash do të shohim edhe disa shembuj. Është, domethënë, ekuivalente nëse e krahasojmë me JavaScript, function, function name, edhe patëm argumente, trupin, edhe return, nëse ka kuptohet, kjo i pat, edhe klapat. Ja, kështu, po e largoj nga që nuk është relevante tash. Okej, okay. Def, say hello, le të themi. Nëse, pse po e përdori kështu, se po e përdori kështu e nuk po i them say hello, nga se nëse munden edhe kështu, nuk është gabim. Mirë po, në këtë dokumentacionin ku na tregon si them regulat për stil më të mirë të kodit në Python, e që të gjithë shfrytëzuesit, të gjithë developerat ti përmbahen një stilit të caktuar në mënyrë që i gjithë kodit tentativisht tjetë me regulat e shkrimit të njëta, në mënyrë që mos të ketë disa funksione, të jetë një standard, të thonë ti përmbahen një standardi, pepi është standard, se si me e shkru kodin në Python, esenca është që mos të ketë një programer ka shku me ketë syntaks, do me thonë camel case, as i thonë në anglisht, e tjetri ka shku me këtë me underline. Do me thonë, na tërë kohën, do të mundohemi që ti përmbahemi kësaj këti stili, do me thonë, në këtë njërë ti definojmë. Gjithashtu, mandej për thirje të funksionit, apo aktivizim të funksionit, do të kemi emrin e funksionit edhe klapat. Ja, kështu, edhe kur e bajran, e sha që e kam rezultatin. Për çka përdorën funksione, cili është benefit, e shohim është një resht kod, mund t'i ketë 100, 200, 1 milion reshta, edhe pse nuk preferohet, po mund të ketë x reshta, pa kufi reshta ki funksion. Funksionet përdorën për të bërë, për të na mundsu me e ripërdor kodin. Gjithashtu edhe me e nda kodin në module, në logjika të caktuara, le të themi, jam të e bo një librari për matematik, do të ndaj kodin në disa module, në disa, më s'ti them module, në disa pjesë të ndryshme, ku për shembul operacioni mbledhjes do tjetë një funksion më vete, operacioni shumëzimit një operacion më vete, vlera absolute operacion më vete, fuqia operacion më vete, e kështu me rap, njëjtë si ka për shembul libraria math. Nëse këtu e i themi për shembul Python 3, edhe nëse i themi import math, edhe nëse i themi për shembull print pow 3 në 2, e shohim që e kam rezultatin. Do me thonë, kjo është një file i posaçëm, i cili ka plot funksione brenda vetit, ndërto është edhe pow. Do me thonë, në këtë mënyrë ne mundemi me strukturu kodin, në functional programming languages, për shembull në C, nuk di sa për juve keni mësu C, atje nuk keni klasa, gjithë shka e keni me funksione, do me thonë me funksione caktume të cilat kry një logik caktuar. Okej, okay. Do me thonë funksione të shkurt, thonë është
koncept i cili na mundson me ripërdor një kod për shumë raste, për raste të ndryshme. Le të themi, nëse kam një aplikacion ku unë i marr dhënat e studentëve, le të themi, edhe tash nëse unë nuk përdori funksion, po shkruaj me kod, le të themi, ja kështu. Ne ja i pata dikun te këtu nëse s'jam gabim i pata. Ja këto dyja do t'i marrë. Nëse jemi duke e kërku username-in edhe password-in, edhe duke e kontrolu, le të themi login-in. Jemi të dash me bo login-in, edhe e kam një sistem te ki cili du ti shoh, ti identifikoj 100 persona. Nëse nuk e kam këtë si funksion, do duhet 100 herë ta përdori kodin e njëjtë, nëse du një herazi të më thiren për gjithë. Apo, nëse du për 100 veta me logarit veç e veç, 100 herë duhet ta bëj run këtë file, këtë skriptën. Për më stu përsërit, do me thonë, mu kanë dry principle, do me thonë të rëi, don't repeat yourself, na qka bojmë, e marim këtë logikën, edhe ja po shkruj sipër. E marim këtë logikën, e bëjmë një funksion login, që pranon username edhe pranon password. Tash besoj që veç po e kuptoni se jam tuke ja u tregu konceptin kur funksioni pranon argumente, në rastin ton dy argumente, edhe e thirim këtë. Që do të thot, ne këto mund t'i nxjerrim jashtë, edhe këto të njëjtat mandej t'ja bojmë pas loginit kur e thirim. Pra, ja, që mos të mendoni se janë këto, po i bëj vetëm nga një shkronjë, që ta shihni që këtu unë po i thiri unë dhe pën, edhe tash, ose realisht, mund ta kisha ja, njëherë po ja të tregoj pa përdorim të parametrave, ja, do ta kemi kështu, këtu brenda, dhe këto do t'i largoj, mande ja u tregoj edhe me parametra, ja kështu është, dhe më thonë, logika pa parametra, dhe këtu do t'a thiri vetëm se login. Në momentin kur do t'a thiri këtë, vetëm të shohim edhe diçka se kam lanë diçka gabim. Këto tash që i kisha, do t'i kaloj këto dyja këtu, këto janë të pricë, andaj është tash në regull, kur i them run, po e bëjë dhe njëherë clear, ja ku e kemi, vetë tash ka arti fjallë kalimi, vetëm pak, ja kështu, thot jep e emrin e shfrytëzuesit, do me thonë është thirr këtë funksion, trupi i këtij funksioni, edhe qka ban tash, i krahason këto dyja që unë i jap tash, 1, 2, 3, 4, 5, i krahason me këto të jashtme, me variablet lokale, ja kështu, e shohim që ka hy brenda në homepage, edhe e shohim që arsye pse po ekzekutohet Hello World, është kjo pjesa këtu, që nëse e largojmë, nuk do ta kishim këtë këtu. Ja, kjo është një logjik tjetër, nëse dëshirojmë për shembull me këthy këtu, nëse dëshirojmë me këthy vlerë, nëse dëshirojmë me bo return, mund bojmë return me return true. True, këtu mund kemi return false, edhe këtu mund të kemi return false. Tash nuk kemi error mesazha, po vetëm sa ta shihni. Edhe tash unë mundi me kontrolu. Nëse login, atëherë thuj diçka. Homepage le të themi. Else print incorrect username and or password. Ja kështu. Edhe tash kur e bëj run, do të kam ilber.velio 1, 2, 3, 4, 5, 6, edhe ja do të shihni që hyni këtu, përshkak se kjo ka këthi false, ka hy këtu, nëse do i kisha të sakta, do të shohim që hynë në homepage, kjo është sa i përket me return, edhe tja u të regoj edhe një shembul ku mundemi edhe me pranu parametra, po me shkru diqka, def say hello to, ose veç say hello, edhe po i themi username, edhe mundemi me thonë print
Hello. Username. Tash, un mund ta marr, do mund t'i them username input what's your name. Edhe tash mund ta thiri say hello me këtë username që e mora. Eventualisht nëse ka ndonjë user të mbrapsht që jep disa numra, por mos ta lën këtë, mos me mund me u bë konkatinimi, ja shikni. Këtu është në rregull, po nëse po që se jep numra, okay, është në rregull, po mirë, falni. Nga se inputi vetëm se e kthen në string. Une deshta t'ja u tregoj konceptin nëse e kishtë dhonë kështu. Po me që inputi e bën return qatë vlerë që e merë në string është në regull, andaj nuk ka problem. Po që se nuk do t'a kishtë këthy në string, do t'a kishtë e merar këtu, nuk do t'mund është e më bo konkatinimi i stringut me int. Po në regull është. Ja kjo, të më ta pastroj, ja kjo tash është, në pak, është në regull, hello test. Kjo është kur pranon parametra, do të thonë kur ka argumente funksioni, po shkruan, nuk kthen diçka, edhe mund ta kemi rastin tjetër ku nëse e komentojmë kët, mund ta kemi kështu, mund t'i kemi return, edhe mund ta bashkangjesim këtë pjesën. Tash kush më thot kur e baj run çka do të shfaqet në ekran? Do të na i kërkoje emrin, le të themi e tash kur e shtypi enter, çka do të ndodhe? Hello Argus. Urna? Hello Argus do jetë, outputi. Okej, ta shohim, enter, shohim që nuk kemi asgjë. Pse? Për shkak se kjo bën return e nuk bën print. Andaj, edhe për ta shkru vlerën e kësaj tash që po kthehet, ne mund ta vendosim këtë brenda printit, jashtu, ose mund ta kemi këtë si variabël e mandej t'i themi print, t'i themi print n. Vetëm ta shofë kështu, ja shojmë që është funksionale me që të trija rastet. Okej. Apo shef edhe tash mu kujtu që break-un edhe continue-un e kam anashkalu në loops, po do t'i kthehemi edhe aty. T'i kalojmë një herë këto gjana që i kemi tash. Okej, sa jemi të funksionet, më staroj me folë edhe për scope-in, për local edhe global scope, atë që e kemi folë edhe në JavaScript. Okej, po e komentoj këtë, edhe po i them qëtu, një n vjet ose r vjet po i them, edhe tash po e bëj një funksion edhe po them ku ta di area si ishte return 2 r pi, rën 4 r pi, po s'ka lidhe, hajde po i themi 2 r edhe pia, 3.14. Ska njëtje, vetëm si koncepte me i bo. Tash do të shohim se, edhe pse ky blok këtu i funksionit është lokal, vlen vetëm se për këtë funksion, po shohim që kemi përdor një variabel të jashtme të definuar në fillim të skriptës, e që kjo variabël këtu, kur nuk është brenda ndonjë funksioni apo brenda ndonjë klase, quhet variabël lokale. Më falin, variabël globale. Variabël globale. E tash, unë do të shoh që, nëse i them print area, do të marë rezultatin me sukses. Që pak, që kemi bo? Areja është, më falni, nuk e kam thirë funksion, nuk e kam shkru edhe klapat, kërkojnë gjest, ja tash është në regull, ja ku e kam rezultatin, nëse eventualisht dëshiroj ta kthej këtë në integer, po së pozonjë, ja, diçka vetëm këshu këtë për të provu, ja shojnë që e kam 62. Kjo funksionon, do me thonë,
Kjo po na tregon se kemi qasje këtu. Nëse I them 0, do të shihni se rezultati do të jetë 0. Po e shohim që kjo po e ndikon këtë brenda këtu. Mirë po, nëse e kam një funksion tjetër, le të themi që është def, ku ta di, full name, po I them, name, surname, edhe këtu po I them middle name, le të themi, ja kështu, edhe si return po I tham name plus hapsir plus middle name plus hapsir plus surname. Ja kështu. Po e komentoj këtë. Tash, në rastin kur unë e thiri print edhe I them full name, edhe ja jap këtë dyja Ilber, ju le të themi emrin tim dhe mbi emrin tim, edhe what's your middle name, shembull, po e bajt, shtu. Tash, kur e shkruun kjo, e shkruun komplet, krejt, do me thonë, këtë që na e banëm concatenate. Mirë po, kjo mënëja, kjo variabla lokale, variable lokale, kjo variabla lokale tash nuk është e qasshme jashta funksionit. Që do të thot, këtu edhe po e shifni që është bo me të kuqe, undefined variable mn, mirë po unë edhe të ta ekzekutoj në mënyrë që ta shifni. Ja, këtu ku I keni. Në më dhënë të regon që kjo variable është e qasme vetëm brenda blokut të funksionit. Mund të thiret në 100 reshta këtu, mënëja, mirë po jo jashta funksionit. Në më dhënë, kjo ishtë ajo që po ja thoi edhe te fori, mirë po, fatkeqësisht ose fatmirësisht zdi që është I them, e pam që ishte vlera e fundit ose iteracioni I fundit ishte I qasëm jashta forit. Okej. Besoj që funksionet I përfshim të gjitha do me thonë, të shojmë pak edhe disa built-in funksione. Le të themi, Kërkojnë tjesë vetëm një minut, ju lutëna. Më falni. Okej, vazhdojmë. Ti shohim disa funksionet e integruara apo built-in functions. Disa I përdorëm deri tash. Ja, po e kryoj një file të ri në mënyrë që ti kemi ma të ndara gjanat. 17. Functions. Edhe pi. Mirë, bo, para se të shkojmë të built-in functions, mësë që mbes borgë, t'ja u tregoj edhe break dhe continue. Gjithashtu edhe një tjetër keyword pass. Ja këtë po e bëj comment, edhe po vazhdoj këtu. Qka po du me fol është pass, break, edhe continue. E tash, ne mund t'i thejmë për shembull def, kot, name, pass. Kështu definohet një funksion I zbrazët, që do të thotë kur thirret name, nuk ndodh asgjë. Kjo është për me lanë diçka zbrazë, për me, si them, me kapërcy një diçka, ose mund tjetë në këtu, range, le të themi nga 0 deri në 10, edhe unë mund t'i them nëse, ija e barabart me sa, le të themi me 8, pasë. Ja kështu, edhe mund t'i them këtu print I, kush nga tregon, qka do të ndodhe tash? Qka do të shkruhet, qka do të jetë dalja këtu të ky kod? Në më fillon nga 0, e dim, se e përmendëm ma herët, fillon këtu nga 0, deri në 10. E qka do të jetë dalja, kush nga tregon? Pro, vetëm numri 8 nuk shtypet. Okej. Dikush tjetër a mendon ndryshe? Ajo është me continue mos gabojmë që nuk printohet vetëm 8-a. Esakt. Do me thonë tash, kur I them run, e shoh se gjithashtu e kam edhe 8-ën. Çka ndodh këtu, po kontrollohet kur ija është 8,
ka përcem, mos bën diçka, mos ndodhe asgjë. Është ka përcem, ndërsa po qëse do të ishte këtu continue, është ajo që veç sa po e tha Ergysi, do të nuk do të shtypeshte kjo kjo vlerë, ja ku e kemi, teta nuk është, edhe po qëse e kemi break, e ndalë ekzekutimin. Break, no, kur ta rrjet e teta nuk shkon poshtë, nuk shkon tutje. Ja shojmë që kur ka rrjet e teta nuk ka shku tutje. Besoj që është e qartë, besoj që është e kuptueshme. Okej, okay. Po kthejemi prapë të funksionet built-in. Ne i përdorëm diri tash disa funksione, të cilat janë të integruara në vetë gjuhën, si që ishte printi për shembull, si që ishte range, si që ishte çka tjetër. Të gjitha ato funksionet për shëndrim të numrave. Çka përdorën tjetër? Hajde, çka për ju kujtohet tjetër? Print, range, string, int, a patëm diçka tjetër? E patëm inputin. Ka dhe plot tjera, ka len, ka plot tjera, ka count, ka plot gjana. Për ta pa listën e plot, ja të dokumentimi, shihni që ka shumë. Edhe keni shembuj, ku mundemi. Për, gjithashtu harova, pshefe, patëm ID-ne, patëm type, i patëm plot gjana. Ja ku e keni po ata që e përmendëm më herët, son, string, open, ka plot gjona. Mirë po, na i pom që ato disa prej tyre, tash do t'i provojmë edhe disa, po para se të shkojmë tutje, unë kur e bënëm pauzën më herët, e pa shpejt në internet atë pjesën ku ishim duke folë për shëndrimin e numrave, gjithsisht, kur e patëm, do me thonë, le themi një C, numër kompleks, edhe le themi ku ta di 4 plus 5 jë, edhe kur këta deshtëm do me thonë me i thonë print int c, nëse si jam gabim, kjo nuk na funksionoj. Ja këtu, unë e pashtu në Stack Overflow, është ky linku, pak, ishte ky linku, këtu çka sugjerojnë këta njëri prej komunitetit, një person i cili ka shumë, ka dhënë shumë kontribut këtu, diku ka 252.000 poena, do me thonë që i ka mbledh duke dhënë përgjigje, që do thotë se ka kontribu shumë, jep një sugjerim që thotë se për të shëndru këtë, dhe për ta marrë vetëm vlerën reale, që do thotë 4, jo pjesën imaginarë, thotë që është vetëm se duhet të themi si real. Që thashën më herët, a ka ndonjë mënyrë për të marrë pjesën e parme, do me thonë pjesën reale, jo pjesën imaginare tutje. Kjo ishte ajo si e kishte sugjeru ky personi, po në mund që thashtë edhe ta hapi linku, një sekundë, në mënyrë që ta shihni se qka po flasë. Vetëm pak. Ja këtu, dikush ka pyetur domethënë për problematikën e njëjtë që e hasëm na, ja ku e jep ky përgjigjen, thotë kompleks numrat mund të ti mirët pjesa, domethënë pjesa reale, jo pjesa imaginare, dhe thotë se përmes kësaj mundësisë kështu. Ja këtë, unë e tash ja u tregova juve këtu, edhe kur e bojmë ran, e shojmë që e ka marrë vetëm 4.0 këtu. Po që se kjo do t'ishte 14, do shihni që kjo do t'ishte 14. Ta nisi mund t'ja iqim këtë 0? Duke i thonë vetëm int. Okej. Okay. Ja. Po, oh, okej, okay. Falem dhe. Nuk ka problem. Okej. Okay. Tash besoj që nuk ju mbeta borç edhe për këtë pjesë, mirë që më kujtu. Edhe t'i shojmë pak tash edhe disa funksione built-in, edhe do të përfundojmë. Çka të shojmë prej këtyre? Shojmë diçka që nuk kërkon koncepte tjera, do më thonë si që janë arrays apo tipet dhënave tjera si setet e mapët e këto gjonat, do të shojmë qka kemi. Letë themi këtë help, nëse si jam gabim ke pranon një argument në cilin ti i tregon për qka po dëshiron ndim. Vetëm pak. Ja, do t'i thiri prej këtu. Letë i themi help edhe keywords.
të shojmë qa pëndodhë. Ja, ku i kemi, do me thonë, keyboard-a. Nëse i tham help edhe le të themi, po i tham str, e shojmë që ma jep klasën e objektit, do me thonë str, ma jep klasën me emrin str, e që është ajo kur i thonim na, do me thonë type e një stringu, është që kjo klasë që e reprezenton tipin e dhënës, do me thonë string. Edhe mund të provoni edhe gjana tjera. Ja të shohim helpin e pom, shohim çka kemi diçka tjetër. Ja kjo për vlerën absolute. Vlerë absolute. Ja kjo një funksion interesant për të kthyer në ASCII vlerë. Le të them, ups. Python 3. Edhe le të themi kështu, me kthy në ASCII on. Ups, çfarë? Ndali ta shohim si funksionon kjo. Çka pranon? ASCII is referring return a string containing a printable representation of but escape a non ASCII characters in the string return by using okay in Python 2. Okay, tash nëse ta shohim kur i themi ASCII 64. 64 është vlera për an e vogël. Okej, okay. S'ka problem, nuk po ja kuptoj funksionalitetin kësaj. Boolean ishte kjo për shëndrim. Këto byte array e këto gjonat janë për punë me bita atje. Data types byte. Compile, shka ka tjetër. Director, ja kjo për shembol directory. E merë direktoriumin, do më thonë ku jemi duke punu. Çka ka tjetër? Çka dashte Ergjys? Eval, exec, urna? Për mapin, thesh. Për cila? Map, max, map, është kërë është i tretë në fund. Ah, okej. Okay. Kjo map, është një tipit dhanëve map, edhe ta është ti mundesh me e këthy një le të themi një set në map përmes kësaj. Nëse e ki një set që është x edhe le të themi seti që ka vlera, ti mundesh me thonën y ktheje në map x-in, do me thonë setin. Kjo është e njëjta shëndrim, është funksion për shëndrim. Maxi është, nëse s'jam gabim, nga array e gjen maksimumin. Ja, ku e keni? Qa ka funksione tjera, inputin e pom, helpin e pom, intin e pom, ja këtu is instance e kontrolon, për shembull ta zonë një objekt të kryuar është instance e një klasë e caktuar e kështu me radhë, lengthi, e këthen gjatësin e stringut, numrin e shkronjave në atë string, poin e pom, ja kështu le të themi 5 në 2, 5 r 5, 25, edhe gjana tjera range në pom, round, ja të shohim, ja ku e kemi, edhe gjana tjera cilat mund të shifni tuple për konvertim, type-in e pom, këta e mund të shifni pas ka këtu shembuj për gjitha këto. Okej, a kam bet diçka mongu deri tash? Nuk besoj. Kjo ishte ajo që veç patëm para po për sot. Vetëm edhe njerë të përkujtohem në mënyrë që mos të kemi lanë diçka mongut. Dhe thonë ishte sintaksa, tipet e dhanave, variablet për konstantë të folëm, operatorët, kushtet, lupat, pas, break, continue, e pom, këtu se qka e, edhe i pom funksionet, ndoshta kisha mund mja u tregu edhe lambda funksionet, qka janë mirë, po më mirë do të kishë qenë me lanën për sesionin arshëm, po janë një shembul të thjesht pja u japë me lambda function. Ja,
kështu, mund ta kemi një, le të themi ku ta di, add, e mund ta kemi lambda, le të themi x, x plus 10. Ja, kështu, lambda funksionet, kështu funksionoj. Mirë, po nuk do të shkoj tutjen për arsye që mos jau përzi. Le të dini, gjonat, ja, po e largoj këtë. Qëto qka i kemi mësu sot, janë të mjaftueshme për këtë sesion, edhe janë të domosdoshme për t'i njoftë që të kalojmë, do me thonë, në sesionet e arshme, ku në sesionin e arshëm do të flasim për shumë gjona ndërto, do të flasim për arrays, në arrays do të flasim për shumë gjona, do t'i shohim edhe multidimensional arrays, do t'i shohim funksionet që janë për arrays, si që ishin ato që i përdorshim high order functions, filter, map, reduce, do të shohim gjonat të ndryshme këtu, do të shohim si bëhet iterimi i këtyne, kështu me radhë, do të kalojmë mandej të tipet të dhënave tjera që janë ma komplekse, si që janë listat, setet edhe mapat, edhe do të kemi disa gjonat tjera që do t'i shohim, do me thonë, në sesionin e arshëm, gjithësisht në ditën e shtonë. Tash për juve që na ndjekni përmes YouTube ose jo. Ja, kemi edhe pak minuta, le ta bëjmë një shembull, dy shembuj, sa do që na premton koha. Do ta bëj 18 examples by, edhe do të provojmë diçka. Hajde për shembull, kush na tregon se si mundemi me realizu, do me thonë, këtë funksionin. Le themi kjo pranon x edhe y, që do të të ngrit x-in në fuqin y. Na ta definojmë një funksion i cili na i mundëson këtë funksionalitet. Hajde, kush na tregon si me realizu këtë? Ah, okej, okay. Teuta na ka shkru në chat, thot, na trego pak për while true loop-ën, po, bravo Teuta, unë e pas kam haru këtë, do me thonë, while true loop, qka bën, do me thonë është infinite loop. Nëse ti i thu while, nëse i thu while true, kjo do të thotë se pa kufi her, do të ekzekutohet kjo hej, ja, pa kufi her, deri sa e terminoj, ose deri sa ma hargjon komplet memorien edhe ma bën restart laptopin. Këto përdorëm për loja, si mundesh me dal nga kjo loop, unë mund të kem një counter që i tham 0, edhe mund të printoj këtë, edhe mund t'i tham counter plus 1, edhe mund t'i tham nëse kam ri counter në 10, ndale till break, edhe tash do të shihni që kur ta ekzekutoj, këtu do të kemi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 herë të shkruar hej, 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 hej. Nëse du t'ja shtoj edhe counter, ja do kemi kështu, si që do po eshi. 0, 1, 2, deri 9, nga se nuk shkon tutje e kemi në talë. Ok, besoj që është e qartë kjo pjesë. Tash, është në regullë, te uta edhe gjithë tjertë. Ok, t'i shohim pak këtë nga tregojë dikush prej juve si me realizu. Do, qka do të thotë këtu? Nëse e kemi dhënë, nëse e kemi thirë funksion, le themi e kemi emru funksionin power, edhe le themi e kemi dhënë 10-3, kjo qka duhet me bo, duhet me shumëzu 10-ën me vetë vetën 3 herë. Hajde, si e realizojmë këtë? Në shumë, shumë e thjeshtë. Def power, po pa tjetër. Ok, unë nuk e se marrë me Python, po një të logikë e saj është. Def power, edhe vendosim i x, y atë në nësë. Ja, po e themi x, y. Po, edhe me një for, duke du të bëjmë një for loop këtu. For, po e themi i in range. In range, y. Bravo, y.
Po, x, shumëzim barës, y, x... Po e bëjmë një variable në tim, se... Result. Edhe po i themi... Result, rësh, shumëzim barës, x. Bravo, me x-in, edhe vetëm se e këthejmë x-in, edhe këtu do të shojmë se nëse i themi print power e 5-ës në 3, do të jetë 5, shumëzim, 5, shumëzim, 5. Ja, po i themi run, veç pak të shojmë qka kemi po këtu. A, e kom këthi x-in, falni, rëja duhet jetë, rëja duhet jetë. Ja, kështu, run, e shojmë 125. Po që jese do t'ishte 2, kjo do t'ishte 25. Urna. Mund t'a bëjmë printin brënda funksionit? Do më thënë, të ku është return rë, print rë? Po, pa tjetër, do më thënë mund t'jetë kështu, print rë, edhe këtu nuk do t'kemi print në thirje, po do t'kemi vetëm power, edhe jetë në 2. Ja, kështu? E njëta gjë. E njëta. Ok, falenderit. Ka problem. Mirë po, preferohet që tjetë return, nga se ti mund të apërdorësh mandej, le themi një variabël të re, le themi p, mund t'i thuash plus 24 print p. Ja, ku e ke? E ke njësë si në JavaScript, është e njëta. E njëta, e njëta logikë, si cilën gjuhë programore, vetëm sintaksa pak mund të dalloj. Okej, hajde të shohim, si mundemi me modifiku këtë që ti marim këto vlera, mos t'i japim na manualisht, po t'i jape useri. Me input. Bravo. Do me thonë, tash, unë mundem me e bo këtu lartë, me thonë x diçka, y diçka, që do të thotë input, x dhe input y, edhe këtu mandej, këto do thireshin me x, y. Për mështë me ndu ju që këto dyja, me këto dyja janë të njëjta, unë do t'ju them x, x, y, y, dhe këtu është x, x, y, y, edhe ja kështu po e lo, do t'a shojmë që nëse e kemi këtu 5 dhe e kemi 2, du tjetë 25, shofë qka kombo gabim këtu, apo e di qka është gabimi, se këto këthejnë string, ne duhet i shëndrojmë në int, që do të thot, do tjetë int, ja kështu, dhe do tjetë int, ja kështu. Nëse e bëj run, edhe më ta pastroj njerë këtë. Ta terminoj, edhe ta pastroj, ja dhe ashtë do të shojmë 4, 4, 256. Okej, si ndryshojmë tash që pa kufi herë, deri sa të shtypet një shkronje caktuar të ekzekutohet kjo logik. Si ishte me atë funksionin që tha të ute? Do me thënë, është ajo while true, edhe dëshirojmë këtë me ekzekutu pa kufi herë, që do të thotë 5, 4, kjo, ta shveshtë dhe duhet të bëj mekanizmin që në mundëson me endal ekzekutimin. Qka dhe të bëj? While true, edhe të bëj një prap me input pësej. Dhe me thonë, dhe të bëjmë poshtë këtu, do t'i themi question input, edhe a dëshiron me logarit sërish, le themi, y ose n. Edhe tash do të themi, nëse qëja e barabart me y, qka me bo? Continue. Por nuk kemi nevoj, mundemi me këshyrë veç me no. Nëse ashtë n, qka i themi break. Edhe kjo e ndalë. Apo e kuptoni qka po ndohë? Ja, tash po e provojmë edhe një herë. 5, 3, a dëshironi, betëm se pas kom boka, bim jetë të terminoj,
Edhe çto ta bëjmë kështu. Ja kështu. 5-3 dëshiroj. Nëse shtypi jo ndalet. Edhe diçka, nëse du që me bë le të themi 5-4, kështu pak fani. 5-4, edhe nëse shkruajm diçka tjetër e shihni që kjo vazhdon, duhet vazhdoj tutje. Çka kom bëhun e këtu tash është problemi që i kam shtu disa stringje. Ja ta terminoj. Ta bëj clear edhe ta bëj run edhe një herë. Ja për shembull 5-3 r e v. Ja shohim që prap vazhdon. Nëse duhen me kontrollu sakta është pyja, do ta kem. Do thon këtu mund t'i them else. Mund ta kontrolloj. Nëse qja e barabart me y, e kemi continue, për ndryshe, e kemi print, le themi, shtypët buton të gabuar, edhe mund t'i them break. Edhe tash, do ta kemi 5-4 në regull, ypsilon, në regull, nëse shtypët buton të gabuar edhe ndalët, po njëjtë do të ndaleshte edhe nëse do i thoni në. Besoj që po e kuptoni, nëse, ja po e lakështu, shihni pak, nëse keni diçka të paqartë, pyetni lirisht. Një pyetje kisha të fundit. Urna. Ke kjo pjesa, si që shëtë në fillim, do me thënë, while true-ja, kur ti i këthen këto vlerat në integer, këto, do me thënë, by default janë stringje? Po, by default, do me thënë, funksioni input, shife, type e input, enter your name, ja kështu. Vetëm se, veç pak. Ja kështu të e boj. Vetëm pak, ergës. Apo, s'ka përbë. Ja kështu. Type e x, edhe... Jo, realisht ishte mira ja që ishte ashtu. Vetëm se unë harova diçka. Harova me i thonë print, po ma logike dhe tishte, po që se i them type of input, edhe ja bajt shtu type, edhe ta shvë që ten print, type of input. Qka u tash? Kjo tash du tjetë në regull, këtë këtu po e komentoj, edhe ja dhe të shojmë tash, ta fshim këtë, test, ja e shëf që është string. By default, tërkjus është string, nëse du këtë ta këthej në int, le të themi enter your age, edhe thamë print type int, në këtë mënyrë atë që më vjen mu si string, ja të të shohisht ashtë këtu, që njëra do tjetë string, e tjetra do tjetë int. Vetëm të shohë qka është këtu, string e ka dhonë këtë rezultatin këtu mirë, edhe këtu ku i kam thonë in type of input, qka nga ka thonë, int argument must be a string, a byline number, not type. Vetëm pagës, shojmë tash qka nga thotë, dalë pak të shohë, print int type of input, nga thotë që funksioni int, duhet pa tjetër me pranu argumentin string, a byte like object or number, not type. A, okej. Që kjo këtu tash që kam këthen mu, ja shihne, që kjo këtu që kam këthen mu, ma këthen dishka që shtu. Andaj, kjo është problemi që une kur po e thiri int, une pja baj pas realisht që ta. E tash kjo nuk funksionon që shtu, për me funksionu kjo, do duheshte që kjo tishte jashtë, age, jashtu,
këtu do i themi type of age, këtu do i themi print type of age, edhe këtu do i themi print int, po këtu jo type of input, po do t'i themi age, edhe kjo do t'ja tash në rregull. Ja, 34, e shohim që është në rregull. Nëse du mi thonë edhe print type of int age, do të shihni që printohet vetëm pak. Së pëmë letë, shkrujt është që pa. 4, ja, këj keni klasin. Që do të të rgjës gjithmonë kjo inputi, input funksioni qdo herë këthen string. Edhe nëse ti e jep numrin si në rastin tim 34, mirë po kjo është si kur me i pas thonë kështu. A është në regullë, rgjës? Po po, shumë e qartë, faleminderit. Okej. Pra, për juve që na ndjekni përmes YouTube, këtu do të shkëputemi, shihemi bashkë në sesionin e dytë, ditën e shtunë të kësaj jave. Deri atëherë, shihni sesionin, provoni me kodu diçka, për çfarë do probleme që mund të keni, falni, na u drejtoni në grup, dhe do të mundohem si unë, po edhe antarët e tjerë më ju ndihmu. Deri në sesionin e ardhshëm, natën e mirë.